me mrama shok bletar, si që kena njëftu, sa në kena një legjerus bukur të njohën nga Ankaraja Turqis, doktor Ömer Pek Pekcan, ku në falenderoj shumë për kohën që kanë ndasë atje, alë bëja i gjeshtë vonë, nuk është heret, në këtë orë, alë dhe tjetë me ne për orë gjata, ku a shumë për kohën, edhe për mundin që dhe të marën tjetë sante për disa sjarime, disa kshila për ne bletartë të, të trojëve tona shqiptare. Po ashtu, të lejoni të falenderoj alë vlaun tonë, shokun tonë pesim bashkë në cilë nga ka mundësu këtë takimin sante, po ashtu pa përkëthimin e bajramit, së të ti ishte e mundë, në kështë se ju jo falenderoj gjithëve, edhe po ashtu falenderoj gjithë pranishme që janë sante në zonë, malatë që janë duke në ndjekur në Facebook. Pra dhe njëherë falenderoj gjithëve, edhe fjalla është për profesorin eftum, zotëri Ymer Pekcan. -Pek o gjam, në gjelik dhe bu programë këtë dhe në të qinë, si zi në vërë Vaktinizi siz bize verdiğiniz için sizden Allah razı olsun inşallah. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim esas. Bu kadar değer verip de bizi bu daveti gösterip bu arkadaşlarla buluştuklukları için e, ta öbür taraftan biz de bu taraftan inşallah bildiklerimizi paylaşıp karşılıklı faydalı oluruz inşallah birbirimize. Amin inşallah. Allah'ın yufalı bu piyeskti. kësaj bisede këti grupit, e, që jetët me lonë të të do, e, që ka mund të kemë mundësi me lonë e lonë përse për këtë kësaj fushët, po të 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 jam duke u marë me te, ishallah. në shala, në nime në Allah. Amë. Um. Pashtiorë mjë zbajra madhë. Po, lo, që më bëndë bëklirëm, a vazhdojmë, jena gati nejmë? Po, po, jena gati gjithë, vetëm urna vetëm kam qef me njoftu jena mbi 50 vet ton në Zoom edhe në Facebook po ashtu numri ka kalu një sem kështu si sigurishtmëri e ka në tepër nivel o o jam e shuanda e kuram da Zoom da e e liki shi ulash tek Facebook ta tamam e yani şey e, takip etme şey iyidir yani güzel bayağı bir kalabalık e, bir grup varız burada aynen aynen Nasıl kan mesependa informasyon mu met ate. Hocam siz önce şey mi başlayacaksınız e, konuya ilgili falan? E, i̇sterseniz ben konuyla ilgili ve başlıklarıyla ilgili biraz bilgi vereyim. Tamam hocam, ben tamam. O sonra konunun kendisine daha özel olarak girelim. Tamam. E, ben yalnız kusura bakmasınlar, ekranı e, anlatacağım konunun e, ekrana yansıtamadım yansıtamadığım için şey yapamadım yani bunu okuyacağım kendim veya anlatacağım sadece. Yani bir şey olarak mı hocam? Görsel olarak mı diyorsunuz? Evet evet görsel olarak yansıtamıyorum. Ee, yani, yani... ben hiç, beceremedim daha doğrusu. Hiç mi slide falan diye bir şey yok mu? Slide'ım var burada. Ne tamam. Bilgisayarda slide'ım var. O slide'ımı isterdim ki ekrana da yansıtayım. Arkadaşlar da görsünler. Ha, tamam. ondan dolayı. Olmi më qëndio, do të jetë më? Eee, ja, unë një mënyrë nuk e bëra, ja, ku bëhet kjo, nuk jam shumë i njohur me çështje të gjata. Prandaj, eee, pak paqëndimi le të themi, i yni. Tamam, tamam, inshallah. Të shpresojmë me temën me topikat kryesore, mos të them përmarrë të të mohim, si të gjitha me folësh inshallah në radhë një një. Dakor? Të gjithë mas me shku shumë falitë gjata për më pas. Alın koptu. Menay. Hocam faz, şeyler fazla uzun olmasın diye söylüyorlar. Yani cümleler fazla uzun olmasın diye. Tamam. Peki, evet, kısa kısa e, şey yapalım. Kısa kısa. Kısa var et hocam olsun daha iyi. Kısa ve net. <laughs> tamam. E, bugünkü konumuz e, nosema hastalığı. E, doğal ürünlerle nosema hastalığının tedavisi ve hastalıktan korunma ile no, amino asitlerin bu nosomadaki etkileri olacak. tema kërësorë të të për e përsarë përket smoni sinozem, së për të të përsarë përket amino asitëve, që bëhet përmi shërinimi e kësoj smoni në shala. Tema pika të kërësorë. Önce sebebini anlatëgjaz. Për porra të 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 me herë për shkacet. Sonra biologjisinden bahsedeceğiz. Pastaj për anën biologjike të kësaj smundjes. E, bu nosom hastalığı nasıl yayılıyor? Kovandan kovana nasıl geçiyor? Ondan bahsedeceğiz. Çiş prohabet ki Osmanlı'ya tek piyasaya kuşeriz bilet. Ve kovan içinde e, arıların birbirine bunu nasıl bulaştırıyorlar? Onlardan bahsedeceğiz. Ve si bilet et yancıysin niye diye sıkıtasın tek piyasaya ziyoyet. Bu normal azıyoyet si yancıysin. Si prohabet Osmanlı'ya ne yapıyordan Ve doğal olarak yayılması nasıl oluyor kovanlar arası? Ondan bahsedeceğiz dhe si bëhet për hapje pastaj në mënyrë të dalë nga njëri zyut tek zyut İşte yine insanlar yardımıyla eliyle nasıl etkileşiyor, yayılıyor nosema hastalığı. Si ndihmohet nga dora e njerëzve të shpërhapja vetë soi smunje. Yine tarihsel olarak nosema hastalığının e, geçirmiş olduğu yayılma evresini. Başta hani, e, kolonilerde hangi aşamadaydı? İşte bugüne kadar hangi aşamaya gelmiş onu bahsedeceğiz. Dhe për sa i përket historikut të smundjes në Zem, si ka kaluar evolimi i saj, pas ndër kohra domethënë, si historik Arkasından e, nosoma hastalığının semptomları yani belirtileri nelerdir? Dhe pastaj të ndonat tek simptomat që ka e, smundja në Zem. burada nosoma apis ve nosoma yani nosoma hastalık etkenlerinin kaç çeşit olduğunu bahsedeceğiz. Belirtilerini ayrı ayrı görüp konuşacağız. Son olarak da buradaki nosema hastalığının tedavi metotlarıyla ilgili konuşup soru cevap yapacağız. smunjes dhe zgjidhjeve që ka këtë, më thon, ilaçet që janë për sa i përket të zgjidhjes së smunjes, më thon, për sa i përket shkurtshërimit, si shërohet smundja. Nosema hastalığı e, bildiğimiz gibi Nosema Apis ve Nosema Serena diye iki çeşit oluyor. Siz dediğim sot e, Lozema aş 2 2 loy aş Lozema Apis dhe Lozema pa diye ne edhe, hocam? Apis ve Nosema Serena. deluzima serena, besoj to dy aj dini më mirë sepse ve gjith bletricë dhe tek pjesa e onve të së të kjo pjesë. Aslında Loseva bugüne kadar e, bir parazit mide bağırsak paraziti olarak biliniyordu. Bir protozoon olarak biliniyordu ama son yıllardaki e, eşleşmelere bakınca daha çok bir mikrosporidyaya benzediğini e, daha çok bilim adamları kabul etmeye başladı. Son nasıl yılında. nasıl hocam ne şimdiye kadar ne diyeyim mikrob olarak mıydı? Yok. Şimdiye kadar bir tek hücreli bir parazit protozoon olarak Devita ne thot as dit dhe dhe as njoft si një e protozon do të thon e i veçohen deri pak deri para pak kohëve thot dhe tani thot me arritjet dhe fundit të shkencës është arritur me me një konkluzion tjetër Nasıl oldu hocam diye Şu anda en son şey. son yıllarda bunun protozoğundan daha çok bir mikrosporidya olarak kabullendirilmeye başlandı. Yani hocam şeyin insanların dilinde nasıl bir şey bu daha şey? Şöyle yani ne parazit ne mikrop mantara benzer bir hastalık etkeni olarak Demistan tamam. e, işte as mik as bir daha hocam tekrarlayın tam bu tam tamam olarak anlatıyorum arkadaşlar bu son yıllarda ne mikrop bir mikrosporidya tamam bu e, şey mikrosporide bırakalım diye ne diyor şeyin arkasında şeyin yani ikinin arasında neydi? E, mikrop bir bakteriyle parazit arasında mantar arasında benzeyen bir canlı sınıfına sokuldu. Eşit midis një mikrobit dhe një parazitit kërkova shpjegim nga profesori sepse tha studimet e fundit të fusin atë mëtej për tek një e si tip e, man gjohet pak më e veçantë, godi si for myku diçka të tillë. Nuk e nuk e përfaqësojnë thjesht si nuk e përkufizojnë thjesht si një mikrob as një parazit të mirë fill, por është diçka në mes të një dyjave. Beseyse pika Juve. hocam? İşte bu Nosema apis veya Nosema Serena etken olarak e, öncelikle arıların e, yani işçi arılara geçer, kraliçe arıya geçer, erkek arıya geçer ve hepsinin orta bağırsağının iç duvarına yerleşir etken olarak. Duke u shpërndarë gjitha bletë, tek punëtorë, tek mbretëreshat, tek mashkullit, tek zogut, tek gjithë thot, ndalet tek tek zorra, tek muret e jashtë me zorrsit dhe ndikohen shumë tek pjesa e brendshme e tyre. Arenin da dışkısından çıkana kadar bir e, bağırsaklarında yaşar. Tamam. Dhe të jetonë se të në zorën e jashtë me të bletës dhe sa dëllë të kërësisht jashtë. Yine arı e, etkenin yani nosama etkeninin pasif olarak yani canlılığını ortaya koymadığı dönemde pasif olarak spor şeklinde durduğu dönemde sıcağa karşı, aşırı sıcağa karşı ve susuzluğa, dehidrasyona karşı çok uzun ömürlü ve dayanıklı bir bak e, şey vardır, yumurtası vardır. Koni koni vezt eçile şum resistente jat pasive edhe ndaj të ngrohtit të lartë, edhe ndaj shregullimeve të tjera që ka pjesa e an kalimit të vitit, dhe më thonë shumë rezistente ndaj faktorve. Son yıllarda yapılan araştırmalarda e, bakıldığı zaman e, dünyadaki dört kıtanın tamamında Nosema Apis ve Nosema Serena'nın görüldüğü ortaya çıkmıştır. Yani Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Asya bölgesinde tamamen Nosevan'ın daha çok yayıldığı ve her tarafında görüldüğü de kabullenilmiştir. Si pas studimeve që janë bërë kohët e fundit, që janë bërë në mënyrë masive në gjitha kontinentet, është vërejtë se lozema në radio llojet është përhapur në gjitha kontinentet, pa përjashtim si në Europë, si në Afrikë, si në Azi, në çdo kontinent më është e vërtetuar ekzistenca e saj. Lozema sinforlare ergin arının ağzından içeriye girerek hastalık etkeni ortaya e, girmeye başlar vücuda. orta mideye ulaştıklarında yani arının midesiyle bağırsak arasındaki bölgeye ulaştıklarında e, hastalık yapmaya başlarlar. Tot e fillimi smundjes nga ana e bleta kalon nga goja dhe tek pjesa e ve... ku ata duhet pastaj vazhdon dhe jep ato simptomat e saj me ato që ka thënë ne të dëgjojmë gjithë. Ve arıların beslenme faktörü olarak yani buradaki enzimlerin ve beslenme faktörlerinden elde ederek yaşamlarını burada sürdürmeye başlarlar ve burada çoğalmaya başlarlar. Dhe këto thet fillon të ajo lulëzimi ose jeta e saj thet duke u ndikuar nga faktorët ushqimorë si bleta merr gjatë kohës. asıl etkilerini de nosama e, etkenleri de asıl etkilerini de burada göstermeye başlar. Kto ato ato e nga nga ana ve Evet hocam. Ve arıların arılardaki etkisi de şu şekilde olur. Arıların sindirim etkinliğini ve yiyeceğin emilimini azaltarak arının vücut fonksiyonlarını zayıflatarak kendisini gösterir. Dhe thot arrithet pikën kulminante me tregimin e, ose me me bëmjen ndukje, dalin ndukje të mungesës së so ushqyrës blec dhe problemet që ka në shitje bleta. Sonrasında orta mide, yani o bağırsakla mide arasındaki e, döngüde tekrarlayan hücre patlak verir ve orta mideye yeni sporlar bırakır. Yani Önce orada gelişir. Geliştikten sonra artık orada yumurtlamaya başlar ve yumurtlamaya başladıktan sonra artık e, arının vücudunu iyice ele geçirmeye başlar. Po në momentin që është dhënës ose që është kangul më herë brenda tek stomaku i mesit i bletstot, kjo thet fillon bën pjesën e lëshimit të vezëve. Ku thet këto kohë nol plotësisht dhe dallimi Ciddi bir şekilde hastalık etkenini almış olan bir arıda ortalama 30 ila 50 milyon civarında spor bulundurur arı kendi bünyesinde. Tek bir tane. Tabi bir arıda ortalama 30 ila 50 milyon spor hücresi bulunur. Tek Ama ciddi bir enfeksiyon kapmış olan arıda ortalama. tek kënjë blet të cila ka kap infekcionin e, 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 e plot, e, e reshtë ka 30 dhe në 50 milion nga këto sporet që janë vezet e lozemës, që ka lanë të këtrupi i bletës. Ama normal laboratuvar şartlarında bir analiz yapıldığı vakit eğer bir e, gelen numunede 500 bin ve aşağısında nosema sporu e, tespit edildiyse biz bunun nosema hastası adayı yani nosema hastası değil ama nosema hastası olmaya aday bir koloni olarak görürüz. Tamam. tamam. Në që kemi thët bletë të cilën e marim dhe e marim në kusht e laboratorike dhe kontrolojmë të gjendën e sojë për sërbë këtyre vezëve të cilët ndodhen dhe në 500.000 të kënjë bletë, në këtë moment e thët kjo nuk quhet blet që është të plot, por është një blet kandidate 500 bin e, kritik bir sınırdır. 500 binden sonra arıda arının vücudundaki sporlar hızlı bir şekilde çoğalacağı için ondan sonra hastalık etkenleri e, spor, e, hastalık belirtileri kendisini göstermeye başlar. deri në 500.000 spore ose vezët është pika kritike, që do të thot, kalimi mbi 500.000 do bëhet të, të shkaktar si bleta filloi vezët që janë brenda rrihet rrihetzimin e tyre dhe do kaloj në ato simptoma të cilat pastaj bëhen të dallueshme për sa i përket e, e asoj simptoms të lozems. Losema etkenleri arının tamamen dışkısıyla dışarı çıkar. ant ee, Yani burada çerçevelerin üstlerinde peteklerin ve balın kendi içerisinde, duvarlarında peteklerin ...nosuma sporları... E, tamamen yayılır ve oradan bulaşmalar başlamaya e, bulaşmalar başlamaya başlar ndollen në gjitha e, ose në ambient më në të kosherës. Gjitha kënë dhe dhe tek pjesa e mjaltit, gjitha kënë është infektume me lozem. Normalde balın ve peteğin içerisinde ortalama bir yıldan fazla, hemen hemen bir yıl diyebiliriz çok rahatlıkla, nosoma sporu kendi varlığını korur. Balın içinde. Peteklerde ve balın içinde, evet. E luzej më thët, më në themë në plotë gojën dhe me siguri thët se edhe brenda mjaltit për një afat kohor rrëth një, një vjeqarë, herrun thët vetën e saj ose të vezvezën e saj të mirë qëndë, po aprishur, më mjaltit. Edhe në, da... në kërpizë. Ta u gjëmë. Yayılma ve dağılması yani nosema sporu nasıl yayılır ve nasıl dağılır ondan bahsedelim biraz. Tash shuat e si me thia thot si bëhet për hapja e saj edhe më tejshme. Edhe më edhe më shumë domethën. E, daha çok nosema hastalığı kovandan kovana hani e, bir kovanda hastalık vardır o kovanda peteği alırsın bir başka kovana aktarırsın dolayısıyla kendi elinle bir kovandan diğer kovana nosema sporunu aktarmış olursun. Tamam. Njëra mënyrë që është mo, mo më klasike ose më karakteristike është e, propia ]ja bletve dhe marrja e një kurnize nga një koshere për të vendosur në kusherin tjetër do thotë në këtë mënyrë të bëhet në mënyrë krejtësisht letë, si më thon, ose të pavetdishëm thojza kalimi nga njëra koshere në kusherin tjetër e luzemës. Vejao, nosam hastalığı bir kovanın balını alıp bir başka kovana verirseniz yine kendi elinizle bal aracılığıyla bir kovandan diğer kovana hastalığı bulaştırmış olursunuz. Ose njëra tjetër thët është pëthuj se në gjoashme, por e, me gjithë se nuk kini kaluar blet nga njëra kushje e tek tjetër thët më të merë thët një e, kurni si kohë më nësaj për të ushqy bletën tjetër dhe më nësaj thët ndodhet po ashtu vezruar e luzem thët dhe ato thët bëha një dhe në gjoa infektimin në kushje e tjetër. Yine enfekte olmuş ana arının kendisiyle olabilir. Ee, oğuldan o, e, enfekte olmuş oğul arıdan olabilir da e, bulaşmalar gerçekleşebilir. Munen me dalte edhe nga mund lindet kjo pjesa e infektimit edhe nga mbretëresha, kalimi një mbretëreshe te nga një kushere tek tjetra ose edhe me anë të zogut, një ta xho. Yine beraberindeki işçi arılarda da aynı şekilde bulaşmalar gerçekleşebilir. Po pre, tjantër, për shtim të janë edhe pjesa e bletëve punëtorë, të cilat të bëhet po ashtu kalimi nga njëra tek tjetra si kushere për të ndihmuar domethënë pjesën e bletëve që bëjmë besoj shpesh. Kovan içinde yayılma dediğimiz gibi e, tamamen hastalıklı olan e, arıların, enfekte olmuş arıların dışkılarıyla ve salyalarıyla birlikte kovanın içerisinde yayılmayı gerçekleştirirler. Mümkün değil mi? Kuptuvat ise işte lehet prahopya lüzems nga kurniz. An kurniz pasta inga koşe, an koşe pasta inga... Por kun park të kushtojmë rrethot Lozery Yine e, ağır bir şekilde enfekte olan kovanlar e, burada zayıflarlar e, ve ciddi durumlarda tamamen ölümler gerçekleşir. Yani nosema hastası deyip veya nosema hastalığı deyip es geçmemek lazım. Aslında ciddiye alıp e, buradaki ciddi enfeksiyonlarda kovan kayıtları ortaya çıkar. Në zemë thotë nuk është një smundje e cila mund të merret aq së lehtë, por e, ka raste kur ajo të bën të dhe shuarjen e e, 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 e kushereve tek pas se bletë për këtë arsye thotë nuk duhet merr aq shumë lehtë sepse ka thotë edhe ajo kur arrin ato pika ja, të saj maksimale thotë arrinim të mbetu bletën thotë në në në, në sasi ose në më shumë ndjeshëm. Burada doğal yollarla bulaşma ise Tamamen örneğin yağmacı olan arılarda da e, bu bulaşmalar doğal olarak gerçekleşebilir. Yani bir kovan ölür, zayıflar, bir başka kovan yağmaya gelir. O kovanın ölüm sebebi veya e, zayıflama sebebi nosema ise yağmaya gelmiş olan arılar doğal olarak buradan e, hastalık etkenini alarak giderler. <laughs> Ndaj bledhve cilat janë o të dopta ose janë shuar fare, kanë vdekur fare si, si kushere Dhe bledhve të tjera vinë për të shy, për të marrë të këto kushere Dhe në më këto mënyrë eh, të të bohat dhe jo okay, ke pjesa për sërëj infektimit me lozim Yine hastalıklı olan kovanın arıları dışarıya su almaya gittikleri zaman o suya e, enfeksiyonu bulaştırırlar. Suya bulaşmış olan enfeksiyondan hasta olmayan başka kovanlar gelir alır. Ve bu şekilde su aracılığıyla veya polen kaynaklarına ulaşırken, işte bir arı gider polen alırsa, çiçekten polen alırken bir şeyler bırakır, bir şeyler alır. Dolayısıyla böyle doğal yollarla, su aracılığıyla ve polen aracılığıyla, yine nektar aracılığıyla doğal yollardan bulaşmalar gerçekleşebilir. Faktörde tiyatralizasyon, tek piyasa enfektimiyeti, poleni polen ve nektar üretimleri, në gjdo vend ku shkon, thët, dhe lënë gjëra, ka lënë gjëra dhe marë gjëra tjera, kështu që nga ta gjëra që si ja ju lënë ati, është dhe pjesa e infekcionit lozem, të lëzemës, një në vezëve të lozemës, që i ndjerë nga jashtit e soja dhe bletët tjera që shkonë ma që nuk janë një dhe s'ko shere, thët, arrinë me bo të infektimin në soj, që do të thët që janë disa mënyra përsër për këtë infektimit, që e dhe e ujit, e nektarit, dhe e ku të shtë në bëjnë bëjnë dhe muhtakolan mega Yine insan eliyle yani kendi elimizle nosoma hastalığını bulaştırıp yay yaymış oluruz. O da işte alet edevatlarımızı dezenfekte etmeden kullanmak aracılığıyla yine e, aynı şekilde kovanlarınız e, hastalıktan ölmüş kovanları dezenfekte etmeden yeniden bir başka kovan aktararak kullanmak aracılığıyla kendi elimizle bu şekilde hastalığı yaymış oluruz. Një në edhe dhe tjera të që bohet e, infektimi nga ana e dorës një rëtër dhe mos dezinfektimi ose së mas pastrimi me anë të dezinfektimit mjetëve cilat përnëm të të në koshere të bledve si mund tjetë vetë dora një rëtë, dorezat mjetët që si përdojt me në kosheres apo dhe vetë kosheres të të në qovë se ka një vdekje të kosheres të dhe mos dezinfektimi saj? të reja Yani doğal olarak bulaşma yolu, yani toparlamak gerekirse, şimdiye kadar konuştuğumuz konu hastalığın, yani nosoma etkeninin nasıl şekilde arının vücuduna girdiği, kovan içerisinde nasıl yayıldığını ve birbirlerine nasıl bulaştırdıklarını konuştuk. Şimdi ise arı nosemanın belirtileri nelerdir onları konuşacağız. Mesih fol mesela profesör Beket Perhopis Luzem nga Smuni do të thonë, nga bleta në blet pastaj edhe më tepër tek pjesa e kusherës dhe pastaj nga kushera në kushera kështu me rrethët të është të thuasim të disotet nga aspektet e njohjes me këto simptomat që i dalohet pjesa luzemës. Ajë. Shumë. Shumë her iki nosomatürü de bestermenin zayıf ve hava koşullarının soğuk ve nemli olduğu zamanlarda ortaya belirgin olarak çıkar. Të dyja llojet të nozemës së dolën në rastet kur bleta është e mos mirë ushqyer, kur bleta ka lagështirë tek zjoj ose myk dhe kur bleta është dopt. Ve kesinlikle sindirim sistemini etkiler arının dhe thot sigurishtet në rastet kur bleta është me sistemin ushys, e saj ushqyes ose jashtës të dopt. Eë burrda ergin arë veya yavru arë diye fark etmiyor hastalığın ortaya çıkması veya bulaşması. Her tür eee yaştaki arıda bu hastalık kendisini gösterebiliyor. Eee skiosmoni nuk është se e dallon veten e saj ose vën çet pa veten e saj në një prej bletëve të më thonë o zogu ose bleta punëtore apo moshkë dhe përmbretëresha kjo thotë ndodhet dhe dhe pasqyrohet në gjitha e këto pjesët që janë bletë më thonë si tek zogu si tek ushtria si tek bleta punëtore apo si tek pjesa e mbretëreshave dhe moshkëve të kësaj rrodh Burada Nosema Apis herkes tarafından e, daha iyi tanınan bir nosoma cinsi. Lozema A5 është e, lozema që nga gjithë të njërë ma, njërë masive. İşte yıllardır gördüğümüz belirtiler şunlar. Dhe to, e, to që për të si, si faktor të e, janë këto. Son yıllarda, özel şunu da söyleyeyim, son yıllarda özellikle nosoma Serena'yı daha yakından tanımaya başladık. İkisinin birbiriyle olan e, farklılıklarından bahsedelim. Po dhe të bëjmë thotë fije pak të tregojmë fije për shkak të këtë dallimi që shikoa me dis se Luzema Api dhe Luzema tjetra këto Serena këto tjetra thotë të tregojmë fije pak ndryshimet që kanë në tyre. Aslında Nosema Serena, Nosema Apis'e göre çok daha tehlikeli, çok daha etkili olan bir hastalık etkeni. Luzema Serena thotë është një smundje e cila është shumë e rrezikshme se sa so Luzema Apis tjetra. Buradaki Nosoma Serana'nın bu kadar etkili olmasındaki en büyük sebep kuluçka süresinin çok uzun olmasıdır. Arsurea chez etmor rezikschme est koha et tecinduat ne n piesen e vezoros, n piesen e vezes. Osimdan kohen pur cendren e tek kulka po asat gozitnia. Bu son yıllarda yapılan araştırmalara göre edinilen bilgi de şu. Nosoma Serana'nın özellikle kuluçka süresinin 6 ila 7 ay arasında olduğunu söyleniyor. Lozema Senin. Serena, Serena. Senin. Lozema Serena poska një afat kohor që si qëndron në, në pjesën e të ndenjurit në si, si vezë soja vet për pjesën e lulzimit, kaç ajë do jam në fazë? 6 ila 7 ay arasında oldu. Nga 6 deri në 7 muaj, do të thonë ka një kohë zgjatje shumë të madhe, do të thonë ndajtur të soi E Bunun anlamı şu demek. Yani hastalık etkeni bir giriyor hayvanın vücuduna arıya. 6 ay boyunca hiç belirti göstermeden arının vücudunda kendisini yaşamını sürdürüyor. Veya kolonide arıda demeyelim de yani koloniye geliyor hastalık etkeni. 6 ay ila 7 ay boyunca hiçbir belirti göstermeden orada gelişimini tamamlıyor. Evet, Ondan yasa... sonra gelişim tamamlanınca ben geldim diyor ve belirtilerini göstermeye başlıyor. Meşhuriyya kurusur ethet es kjo se kjo lozema se na futet tek trupi i bletës tet e që ndryshmëria e saj 6 deri 7 muaj tek trupi i bletës po tregu ndonjë gjë don po pa, pas një faktor tregues tek pjesa e jashtme për më dallu nga Nga bletrici thot, kjo që nëndë të të për një kohë këtë gjatë. Dhe kjo është ajo që ka rëzik shmëri lart të lartë të këpjesa e smunjes. Për këtë rësjë të kjo të të pasi rinë kështë shumë gjatë, të regonë pas të e ato uh, veqëri të soja. E vetë o gjë? Bu da, nëse ma serena nën, në kadar sinsi ve tehlikeli olduğunu gështërjo. Kjo është të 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 regusi se soja e, e fshetë të shi smunjes dhe soja kjo kohë gjatë ja saj, e soja. E cëndrimit të soja i po formë gjumë të së në formë fjetët, të së në formë klukët, si më thonë. Ishte, e, bundan dolayi bizim asıl dikkat etmemiz gereken konu Mosama Serena. Pra në e thot, e o tema thot, që më në e që është mora në gjithë më të shpjesë a serenës të sepse kjo të është një faktor shumë i rezikë shumë përse për këtë bletëritjes. Shimdi në osëma serenajda, në apisin, e, semptomlarını sëjlejerek karşılaştırmasına geçerim. Teştet, të shtet bëjmë thët një form krahasimit me disë dy lozemëve, Apis dhe, dhe Serenës, lozemës Serena. Losema Apis të? Serena. Losema, Seleur. Losema Apis të? Asëm e në belirti, hajvanën ishal olması. E, fakt, ajo, e, e ndullia kërësore, shfaqa kërësore e lozema apis është shpurja barkut, përse <laughs> e kuptoni si shprejhe, sepse kështu e themi ne ve këtu shkuarja barkut e bletës. Bunun karşılığında nosama Serena da asla bir ishal gözükmez. O tamamen Nursa. kabızdır. nërsa tek lozema Serena thët ndodh keq ç'i të kundërta, nuk ka thët shkuarja e, barkut, por ka kapslik. Onun için e, sindirim sistemi tamamen Nosema Serena'da bozulur ve kendi iç zehirlenmesine bağlı olarak da ölüm gerçekleşir Nosema Serena'da. Ve prokuratör <laughs> suyut et lozir mesela ya da duke po as piyesin, parasyuş piyesin ikap slaykut et ben şikatrıyım min organı ve de brans metod diye da çöndek de deki apiste hayvan güçsüz düşer, yorgun düşer, hafifçe uçar, hemen konar, çok uçmak istemez. Lozir ama hangisi hocam? Apis. Teklosema apis bleta thot nuk ka dëshirë, thot, nuk ka dëshirë të shumë. Nuk bën shumë. Serena da hayvan hiç uçamaz. Tabir yerinde ise yerde karınca gibi yürür. Kanatları açık vaziyettedir, karnı şiş vaziyettedir. Elinize alırsınız o arıyı, havaya atarsınız, taş gibi tekrar yere düşer. Dhe që nërshimi që ka lozema sërena është kjo, tek lozema apis bleta flëtërën. Ka mungjes dëshirët, por ngrijet të drejmë thot leviz, kërko nërshim dhe vjen për sëri këthejet. Nërso tek lozema sërena, bleta thot e, me e kontrolu, bleta e ka borko e fryrë, i ka krati hapur, por të të rëndë gjithë kohës duke e cënë e përkushire si me qenë me lingon. Dhe po me e kap një blet t'il në dorë dhe me e flëtëru me hellner, Eyvallah Tok. Yo bilet, po Karnı şiş. Böyle elinize alıp karnı şiş olan yerde karınca gibi yürüyen arıları elinize alıp sıktığınız zaman bazen e, bomboş hiçbir şeyin olmadığını görürsünüz. Bazen su gibi içerik çıkar. Bazen sütlü kahverenginde iç içerik çıkar. bazen de koyu kahverenginde eee içerik çıkar. Edhe ka thet e, këto këto do të thonë këto raste kur bleta me nozema thet nga çka borkun e fyr, kur merret në duar në saj, nëse borku i saj shtypet në shumë raste ka thjesht vetëm ajër brenda, është thjesht një një, një bark i fyr. Pastaj ka raste ku nxjerr thet një, një lëng si pjesë lëngut të, të bardhë, pastaj në formë gjyhet kafe, edhe kështu më radhë do të thonë një sasi të vogël lëngut më radhë. Koyu kahverenginde çıkıyorsa artık e, iş işten geçmiş. Hayvan e, ölüm aşamasına doğru gelmiş demektir. Çok sinir dışka eee mesela si nzyr kafes eee një sea shitje eee kjo tre kjo është treguesi se bleta është afër vdekjes, do të thonë nuk ka më pjesë për shërim. Mund si shërimit. İşte burada e, en büyük nokta bir de e, ee, ya pardon şey söyleyeyim. E, ee, eğer sütlü kahverengindeyse hastalığın e, gelişim evresinin tamamlanmadığını gösterir. Sütlü kahve. Evet. Serena'da. Tek tek lozey masayla çok se yaşit ya eşin formen kafes midis çumuştit ose se çune o mime thonë që formakiyatı dhe lit e po bo me boj kafe e plot. Evet hocam. Ama e, bize yani bu belirtiler e, arıcı olarak bize nasıl yansır? Biz bunları kendimiz tek tek ayrıntılı bir şekilde göremeyebiliriz. Ama bunların bir sonuçları olacak ve sonuçlarını biz nasıl görürüz? Onu söyleyelim. raste çdo çdo kalim çdo hap si bohat sepse don pjesën e hapjes kohës kundërrimit në mënyrë shumë perfekte po të nesër më intereson të pjesa përfundimtare e kësaj si po themi thotë e vërtetë gjë işte bizdeki en büyük görüntü şu olur. Arıların e, biliyorsunuz doğduktan sonra ortalama 50 ile 60 gün arasında yaşamları sürer. Eğer çalışıyorsa kış döneminde so, daha uzun sürer de. So, 50-60 gün sürer për është pasi lindin një nga İşte bu yaşam süresi eğer hastalık etkeni varsa, nosoma serena gibi özellikle bir hastalık etkeni varsa, anının ortalama 50-60 gün yaşayacağı sürenin daha azaldığını, yani enfeksiyonun derecesi çok yüksekse az yaşar, 25-30 gün. Eğer çoksa enfeksiyon az yaşar, azsa enfeksiyon bu sefer daha çok yaşar. Yani kolonilerin, örneğin siz koloniye baharda bakıma başlarsınız, bahardaki arı yumurtlar, ana arı bu kadar çok yumurtlamasına rağmen kovan 10 çıtada ise bir türlü 11 çıta, 12 çıta şeklinde gelişmez. Tamam. Tamam. Bujra, pse anë. Një një nga ato pjesë në faktorëve thet kryesor për sa përket e tregusit treguesit të, të bletëve që janë me luzim dhe e, nivelit të infektueshmërisë që ka kushëra thet mund shifet tek pjesa tek pjesa e jetëgjatësis 1 ku ato kushëra që janë të infektuar me luzim në mënyrë mesatare thot do ulet po thuj se gjysë për gjysë koha e jetës e bledve. A të rrasë të kur kemë të infektim të të fort, do kjetët edhe më pak pjesë të kësaj kohës të jetës, do vajatë të rrethet një një ftohje ose një ullje shumë e male e numërit të ushtrisë. Plus kësaj e thët vehet e tjera gjo, në kohën e prënverës, kur bletet të bajnë shtimin e tyre, kalojnë nga 5 apo 6 kurniza, shkojnë dhe në 10 kurniza, bletet nërmole, Bu nuk arrin the tek pjesa e 10 çes ose në arrin 10 çën kornizave nuk arrin më këluas një hera as 11a 12 korniza dhe kjo është një ato e e po më thonet se tregon se na bën me dy shoku se këtu mëndaka është akë në Luizim. Guda sebepsiz yere yani siz aslında burada hayvana bütün ihtiyaçlarını veriyorsunuz. Yani şerbet veriyorsunuz, kekini veriyorsunuz. Hayvan dışarıdan polen topluyor. Ama buna rağmen hayvan bir türlü gelişmiyor, sürekli geriye doğru gidiyor veya hayvandaki enfeksiyon yüksekse hayvan bir türlü e, toparlayamadığı gibi yok olmaya doğru gidiyor. Dhe me gjith e, se të gjitha të gjitha të gjitha shërbimet e, bled, s'ku shere, duke i bëhat të gjitha të e, hapet që ndicin për <laughs> sarbe mu shima po keku që vetë si për apo shyres tjetër që keni bëhë, Thot betat nuk arrin të përsëritet me pasë të çrit të këndshme ose të prishme nga ana jote, atëherë është një e, një shkak që ju më dyshuat për këtë Dolayısıyla bunun e, vücuttaki kolorideki bize yansıyan kısmı bu. Ama bu hastalık etkeni hayvanın vücudunda en çok neyi etkiliyor? Bir, e, bağırsaklardaki gıdanın emilimini etkiliyor. Buna bağlı olarak da kolonideki arıların bağışıklık sistemini baskılıyor ve hayvan savunmasız bir hale geliyor. E shkak shkaku ose problemi më i madh që kjo smundje ka tek pjesa bletësit është e ushqimi që bleta merr tek barku i saj tek stomaku i saj nuk arrin me udhith nga e stomaku sepse e smundja shkaktron shkatron şkak, sistemin e saj e te Ve biraz önce bahsettiğimiz arıların ömürlerinin kısalmasına sebep oluyor. Eğer Nosema, e, Nosema hastası olmuş bir kolonideki görülen belirtilerde buna bağlı olarak e, sekonder enfeksiyon dediğimiz ikinci bir hastalık etkenlerine, hastalıklara maruz kalıyor. Yani nedir? İşte hayvan kolonisi, e, kovanda nosema çok yaygın. Hayvan nosema hastası kendini savunamıyor. Bağışıklık sistemi düşmüş vaziyette. Bu sefer ortaya viral enfeksiyonlar çıkmaya başlıyor. The Ve hayvan nosemanın yanında başka bir hastalıkla da uğraşmaya başlıyor. Ve piyasa kalimit spor... kalimit në fazat të tjera derisa arrin me kaplu kësish kusherën, bëhen të shkaktore pas të mëra apo kur bleta dhe kusherë nuk janë gjën e kolonia për me bëhen mbrojtjen e saj nga kjo smundje, bëhen të shkaktore që bletat të marrin dhe infeksione dhe smundje të tjera, duke mos janë në shëndetin e saj të nevojshëm për me u mbrojt edhe nga faktorët e tjerë. Biz arıcı olarak en çok karşımıza yani bu olayları nasıl yaşıyoruz? En bariz olarak hayvanı örneğin sonbaharda e, kışa sokarken hazırlıyoruz. Örneğin 7-8-10 çıtalı bir kovanımız var. Bunu hazırladık kışa, 10 çıtayla soktuk ve kıştan çıkışta bir bakıyorsunuz ki 10 çıtalı arı hiç kimse kalmamış. Giden gelmemiş şeklinde görüyoruz. përpjekjen ton maksimale që në një koshere që kena me 5, 6 apo 7 e, kurniza, ne thot e mundohemi ta plotësojmë atë me kurniza të plota, thot dhe vëmë re, thot që në pjesën e dimrimit dhe vëmë re se si bletet që dalin jashtë nuk rikthehen më tek koshera. Ama her şeye rağmen benim en büyük tavsiyem arıcı arkadaşlara şu. NOSEMA'nın evet bu takım belirtileri var ama bu belirtiler başka hastalıklarla belirtileriyle de karıştırılabilir. Onun için en iyi teşhis yöntemi laboratuvar yöntemidir. Shi yeth et moemir <laughs> tet eime per vlezit popdjoin tet persa beket smunjes. E pavarsisht gjithë këtyre informacionave që morme ose që e mënyra se dallohet pjesa Lozem sot te dy llojeve thot mënyra më e mirë dhe më e sakt për me paset në mënyrë e sakt se cila është şey oloj Lozem apo smones sot është mënyra laboratorike yani çok zor bir olay değil aslında basit bir laboratuvar mikroskop altında nosoma sporlarını hayvanın bağırsaklarını inceleyerek görülebilir nuk është të të një dëgjohë a shtirë, është të shumë e letë pra, praktikisht, sepse thet, thet, të të në një laboratorë të shumë të thjeshtë, të që janë e diçka jo, jo shumë në ligume, por laboratorë të thjeshtë të në në kontrol, në kontrolën e një laborantit me një mikroskop të të thjeshtë mund të arrijet me opa thet, të këto vezet e luzemës dhe mund të bëhat të të ajo njohja me këtë smunje. Yani kısacası nosema hastalığının çeşitleri gelişimi ve e, bulaşması ve sonuç olarak koloniye ve arıcıya yansımasını bu şekilde toparlayabiliriz. Në pak që artët mund të ndalë në të për të përmasimor të lëshumë kohë të pjesa e një hespes mund të këtë jonë atë të pak që artët që në të kishë përgatit, sepse kërkoj e qëshë fedhemi me kërku falë për arsy të mungesës kohë, si ka pas për përkajitën e Disa slajtë veçi i, i kam pasët në mi bë dhe kam nisë mi bë për nga mungesa ko që kam pasët Ju kërkoj fales nuk rrethet mi oa ilustruhet në të raste me pamje gelelim tedavi yöntemine. Burada e, bizim ilaç ismi vermemize bir sakınca var mı yoksa verelim mi vermeyelim mi nedir abi durum? O, tam olarak bilmiyorum. Naim'e sormamız lazım. Naim? Ha, orada. Po mund të japët emrin e lojës se në këtë rast të buresh të si e keni të ndaluar me diçka tjetër. është. Pse ja. Jo se ta keni ju thotë si e nuk e di se e keni. Është lejuar. Po po po. Ai është për të mirën e bletarëve, kështu që pse jo? Çdo gjë që është për të mirën e bletarëve këtu lejohet me fal. Tu tu vetë nuk lejohet me fyë apo me komentu ligjërusin. Ë, uh, okay, në rregull. Në rregull. Tamam hocam. Şimdi burada doğal bir yöntemlerle tedaviler var. e, bu tedaviyi biz ya şurupla yapabiliriz ya kekle yapabiliriz. Bu për bir njërë e sëse shërimi të të janë disa mënyrë, të të në të rrëllet të një nërë të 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 shërupi dhe njërë ose kekut. Benim, özellikle tavsiyem, e, özellikle nosyamadaki tavsiyem, e, arıcılarımız varovayı çok iyi biliyorlar, varovaya karşı ne yapmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar. Ama Nosema e, gerektiği kadar tanınmadığı için arıcılarımız da e, ona göstermeleri gereken özeni çok fazla gösteremiyorlar ve bundan dolayı da ciddi kayıplara uğruyorlar. Bu kayıplara uğramamak için bu kayıplara uğramamak için özellikle ve özellikle arıcılarımızın so Nosema tedavisini sonbaharda çok ciddi bir şekilde yapmalarını tavsiye ederim. Vjen keset me thonë thët, por e, gjithë bletarët janë përkushtu shumë pjesës luftës me varroa në thët që edhim gjithet, e dim gjithë thët e, si smonje thët dhe anë shkallohet shumë pjesa e luzemës e, e cila pas të e thët shkakton thët një humje të, të konsiderushme të ke koloni ose të kushirë në një thonë në nëshe dhe për këtë rësiu thët do kisha këshilu thët në mënyrë vlazërorë të shëshore që të bëhet në mënyrë shumë të rregullt dhe në të vazhdueshme pjesa mjekimit në kohën e vjeshtës e luzemës. Apo do të thotë Dünyada bugüne kadar nosema hastalığında en çok kullanılan etken madde fumajilin etken maddesiydi. Eee fuma fumajilina da şey on juan şipe ose juan mjeksorët bledve mund mos të di ato në formë të tillë por Dishka, thot thot, eh, po, fumagilina, Gjilin, di shka, thot profesorit, thot, po, Fuma thot, eshte eh, të njifet në pjesën e bletërit, dhe në barë thot, si një loqë të për këtë së mundi. Fumidil, në e fumidil, atë. Pa në regullë, okej. Okay. Në e kënë një pytje për atë, a pa në zemën fumidili? Jo, e atalojmë sepse e ka dhëgurit kështu, do flo asin dhe pas të do e bajmë pjesën pytje për gjizje. Sartë, po. Ta më një herë, ta më më gjëmë e vetë. Yani fumajinin antibiyotik kökenli olduğu için, e, Balda'da da antibiyotik kullanımı yasak olduğu için son yıllarda yasaklandı. Onun için e, bu özellikle son e, yıllarda Nosema hastalığının tamamen bitkisel tedavilerine gjithëllëmek zorunda dhe kalëve. Dhe është për që nërru, thëtë në vitet dhe fundit, e, e gjithë bletë rritja botërore, thëtë në kërkimet e, e shërimit kësoj smunje me anë të iloqeve që janë bio, iloqeve bio. Tabii ki burada kullanılabilecek birçok bitkisel e, ekstraktlar veya yağlar var. Këtu të ka disa ilaçe thët që janë faktikisht shumëta që mund të përdoren në formën e tyre bim, bimore ose vajore. Burda en çok kullanılan e, etken maddelerin başında e, sarımsak var. Po dhe një nga ato që është më më kryesore është hudhra. Ve salisilik asit var. Dhe acidi salicilik, salicilik. Salisilik asidin şurupla olan tedavisine baktığınız zaman 2006 yılında bir araştırmaya göre salisilik asidin şurupla yapılan tedavisinde %98 başarı elde edildiğini kek ile yapılan tedavide ise %85 ortalama tedavi edildiğini görebiliyorsunuz yani. Acidin salisilik me şurup me bukes si rezultate pak a shumë të të njerë është një e, 60% nërso buka është, në në që bëhet formën e bukë e si të mineve, është të të me sigurinë. Para saktë, ju jep fjalën për acidin oksalik apo? Po, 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 po atë, atë thash, atë. Acidin oksalik. Po, duke. po atë, atë. Evet hocam. Sarım saktë ise bu oranın daha düşük olduğu görülmüş. Nërsa përdorimi i saj të 9 hudrës është më i ulët si përqindje. Shrupa Şurupla yüzde seksen sekiz. Kekle yüzde oranında bir tedavi e, başarısının olduğunu ortaya koymuşlar. <Sessizlik> ee, bir de bizim burada e, yeri gelmişken onu söyleyeyim. Kendi üretimimiz olan Apinos diye bir üretimimiz var. Ürettiğimiz bir ürünümüz var bizim. Bunun But, içerisinde e, de yes, yine yes, bir güzel ekstrak var. është edhe një përzierje thotë e, e jo në thotë që është një tabletë, thët, që ne vetë e kemi përdor neve ne ka fjalën për veten e tij sepse është personi i cili bën një e, tjil, zirë, e të till po thotë përzierje krejtësisht dymore po thotë xhom burada E, apinosu kullanırken şurupla kullanacak şurupla da kullanabilirsiniz kekle de kullanabilirsiniz Apinosin mund ta përdorni se çi por do të përdoret për edhe me anë të kekut, me anë edhe me anë Burada e, şurupla kullanacaksanız kovan başı bir litre şurubun içerisine birebir hazırlanmış şurubun içerisine 10 milim koyularak e, 3-4 gün arayla 3 kere tekrarlamak gerekir. Me ilaçın çıkan bu onu da yapın. Ilaçın liter montiye cc mi On cc mi? Evet on cc. Me me aslında monte bostat eee hediye ilaçı 3 her bir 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 kışu bir bir kuşere. Kek ile tedavi olacaksa 1 kilogram arı kekinin içerisine 20 cc koymak koymak gerekir apinosu. Nasıl hocam? Eğer kek ile tedavi yapılacaksa 20 cc o zaman 20 cc 1 kilogram kekin içerisine 20 cc koymak gerekiyor. Genço bu setme Antibox mu Antkekote duatme haset 20 cc per 1 kilogram kek, 1 kilogram buk. ve bunlar bizim e, daha önce Türkiye'de yaptırdığımız bir araştırma. Türkiye'de yapılan yani apinosun içerisindeki etken maddeyle Türkiye'de yapılan bir üniversite aşamasında başarının %98 olduğunu ortaya koymuştur. 198. doksan sekiz. Los Amar sporlarının arının bağırsaklarında azaldığını ortaya koymuştur. Tamam hocam bunu daha önce konuştuğumuz gibi e, diğer şey ülkelerde, Avrupa'daki şey söyleyelim mi hocam orada şey? Nasıl? Anlamadım. Yani o apinos şeyini daha, daha önceden şey almıştı ya sizin dışarıda yapmıştınız ya şey. Evet. Ona da söyleyelim, bekleyelim mi onu? Sizin Tam şey mi? iyileşmedi. Ona geçmeyelim. Biz... Tamam. Me lëson bilgjë o varak me lëson. Të më uqë, rezultati i loqit që ka apinosi, thot, e, ka rritët në ushtet laboratorike duke i pjesën e shqitës bletve, thot, që ka rritë dëshërimin e sajtë dhe në masën 89%, jështë dhe se kësën të kështë, dhe më uqë. E vetë. Në %98 nëse më azaldığını gördük. Në në 100% 98% është e në këtë rast 98% është rezultat pozitif. <gülme> Burada e, kısaca şundan da belirteyim. Yani Nosoma e, Apinos nasıl etkiliyor? ediyor no. te e, nikimi apinosit. Konuşmamızın en başına dönersek en başında tek tek i, i programit komunikimi ki den Tamam hocam. Bir e, Nosoma etkeninin bir mikrosporidia olduğunu yani bir parazitten ziyade bir bakteri veya bir mantara benzer bir canlı olduğunu söylemiştik. Lozema işte perteit bir parazit iñjor motepir edə ni bir mikrobet ose ni mykut, ni kırpulet, mikotik. Apinos burada, Apinos burada bir antibiyotik gibi etki göstermiyor. Antibiyotik Antib Apinos et Apinos et de nuk ko'a ni antibiyotik, por Evet hocam. Sadece burada e, antiflamatuar bir etki gösteriyor. Kovatet nin dikim antiflamatör. Dolayısıyla karşısındaki e, nosema vücut direncinin zayıf olması antiflamatuara karşı onun direkt ölmesine sebep oluyor. Dhe thot në të roa, se thot bohet e, direkt ne vdekin e, e ose në shuen e

Eh, tek tek teşekkür ederim. Dhe ju falenderoj të shumë për ndizimin ose ndjekjen që keni bërë deri tani. Okej, okay, na falenderoj shumë profesorin. Falenderoj më ty Bayram për, për mundin. Edhe maso nëse ke në plan Bayram më bë bletar maso trem këtë çka ka tregu profesori sonte. Ja, <të> ja, s'ka nuk ka problem. Ok, atëherë ndashë bletar një fëtajt të mërë një fjallin në të aboni drejt për zdrejt i pythjen, për ligjerusin tonë, edhe unë dërko do t'i lecej pytit të cilët profesori me naj se janë duhuna, shpesej ma zgabajt e prezjelja, disa vesh kanë bërë pytje, por cilët e prezjitin në dërko ju ka dhamë profesori gjatë ligjerimin, kërës që ata pytje zdo t'i lecej, fjallën ka kërku drini, edhe kërkajt gjithë vatyne që marrin fjallën, të lutëm, mas komentojnë, por vetëm të bëjnë pytjen shkort qartë për ligjerusin tonë. Drini, aktivizohi mikrofonin të lutëm. Shumë mirë të gjithë. Falënderit profesorit për për këtë ligjëratë mrekullueshme. Falënderit sa i Bajram Juve për për përkthimin. i Bajram, ju lumt. Falënderit shumë për përkthimin. A të shtetët të shtetët të um, slavisht folse e kryshit tont uh, komhas literaturë që përdorin jodin si preventiv po edhe si shërim për shërbet të, të në zema. Kini mund të lutna me pytë, profesori nga ka hosë në, në këtë në, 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 terapi tila ose në këtë farë përdorimin të jodit edhe si parandalim për dhe si, uh, si metod për shërimin në, në zemës. Po, oh. që i mora fjallën i pari për i kërkaj fali. Po, E fali. E, ka dhe shumë bisturë më shumë bu në zemë ala e lgjilit, jo, Eski literatüre göre diyor bu e, şey bu ex Yugoslavya'nın eski kitaplarında diyor iod biliyor musunuz hocam iod Evet. İyot e, kullanılır mı bu nozema karşısında diyor? Engellemek Yo. olarak engel olarak yani <laughs> ticari olarak. Evet. Ticari olarak zaten iot içerikli e, özellikle Balkanlarda satılan bir ürün var. Evet, no, iot eski bilgilere göre iot nosema apisa karşı etkili. Ama son edinilen bilgilere göre bakarsan nosema serena da o kadar bir etkisi yok. E, për sërë për këtë përdrimit iot, jo, ditë jam djenitët se është përdojtët në zonat e Balkanit, por e, përdrimi së e thëtë në kohët e fundit, e, është ullë në dje shumë për arsysë se të, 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 të nozema e, e dytë që i folë me, Lyron zemë apës, lyron zemë sërë, në thot nuk ka lloj efikasitet. Ash përdorur më përpara atë dhe koha atë noshta akoma atë sot në shtetet në... ballkanike thot disa ilaçe që mund të përdoren atë me përbora sjodin. Özellikle eee şeyi söyleyeyim. Eee Nosema Serena da niye etkili değil? Eee Nosema Serena eee biraz önce dediğimiz gibi daha çok kabızlıkla seyreder. Arsyeja e, sa si nuk është efikase thotë jo di tek pjesa lozem sa jena thotë është sepse lozema sa jena thash mos i për me kapslekun e e bletës. I burada iotu oluşturan etken maddelerden bir tanesi de arının bağırsak peristaltik hareketini zayıflatır. Onun için özellikle nosema serenada etkisiz kalır. Jo. Sot edhe një nga ato përborësit të që bëhen shkaktar për mos lëvizjen ose mos vënë në lëvizje të organeve të mbrëmshme të stomakut dhe të jashtës së blestut, një nga ato përborësit që e bllokon ose nuk e lën me me pas një lëvizje të normale thotë është dhe jodi. Për këtë arsye thotë nuk është jo këshilluar, por nuk përdoret për shkak të lëvizjes së rena. Tamam, ju bëhet atë. Po, bashka varsa yine alabiliriz oh, sonra okay. naim. Kedir. Neyim? O Kedrin Kedir çaresi nen pyetja apo ke ke çart? Ëm shumë çart, domo mjaftum pëlqej fandes ë edhe neim fandes për këtë interesim do thon. ë Me sa po kuptoj ne ë si në mënyrë e ma naturale e shërimit ose preventivës mund me qenë e, pak jodi edhe pak hudra drini do të do të diskutojmë mas intrigjin. Shumë vande. Nuk po duam të vol më shumë. Prandaj shumë drin. Atëherë fjalën kë ku në smiri. Mirëmbrëma në smiri. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma edhe për Ligjerusin. Duhesh më lënë njëri mikrofon. O xha mi akşam radio. Pa oğlum size de hayırlı akşamlar olsun. Akşamlar olsun. Akşamlar olsun. Tanıdı Johan. Amir. Uh, acid uh, le ta pyete uh, acidi salicilik apo oksalik ku po hangi asitten asit bahsetmiştik anlamadım. anlamadım hangi asitten bahsetmiştik bahet mistik Salicylik evet oksidi evet. Salicilik, evet. salicilik Evet, asit. Oksalik asit de etkilidir e, nosoma tedavisinde nosoma etkenini evet öldürür ama nihayetinde oksalik asit düşük konsantrasyonlu bir asit olmasına rağmen e, ben çok tavsiye etmem. Çünkü e, nosoma bir mide bağırsak hastalığıdır. Hayvanın bağırsağına yerleştiyse nosoma hastalığı o bağırsak yapısı zayıflamış, bozulmuş demektir. Siz oksalik asidi verdiğiniz zaman buraya bozulmuş yapıyı tedavi edeyim derken biraz daha bozabilirsiniz. Evet. Nostalma sporunu orada öldürürsünüz. Ama aynı zamanda bağırsak yapısını da bozmuş olursunuz. Ve sonuçta arının ölmesinin önüne geçemezsiniz. Yani asit salisilik hocam değil mi? Evet. Salisilik asit ise yakıcı bir asit değildir. Yani asit oldu dediğini bize bakmıyor. Tamam. Bir böyle yani. Ja. Tamam hocam. Bonds your për atitin se të të, E kupton. Se atit i tjetër bën thotë e edhe i mbytjen e lozemës, por shkakton dëmton të organet të e brendshme të stomakut blec. E kjo. Edhe një pyetje, edhe një pyetje tjetër shpejt e shpejt, a dallohet në mikroskop cila nozem është apis apo cerana? E Efendim. Mikroskopta hangi lozemanın olduğunu anlaşılır mı? Kesinlikle. Ee, yani böyle internette bir araştırma yaparlarsa Nosema Apis ve Nosema Serena sporlarının farklı farklı olduklarını mikroskop altındaki görüntülerini görebilirler. Tamam. Ee, Zaten e teşhis de mikroskop altında o sporları görerek teşhisi yapılır. Oh, eee... e shumë se të shumë e thjeshtë dhe shumë e kollajt pjesa e dallimit midis të të në dyave thot e unë thotë ke ishte bëma thot at slajdin në një farë vendi thot por për arsye kohë nuk arrita më jo më jua jo tregu por dallohen të shumë shumë thjesht Në këtë rast video në që fse e shef, cila në zemë është, është video personale. O gjëmë, e... Evet. burda bëgë gëndet e dio hangi lëzema dërë anlaşëllër më dio? Anlaşëllër bëjë më dio? Yoksa olması lazım bu büyükler. E si mos paka shumë dhe së me po atës për se nuk e kam të shumë që arë dhe pamin kompjute, sepse, te puns, adi, tët, Dhe kërkon kërkoni një kompjutët sepse është kërkon një kompjutët të punës është të këpuna ati Thot në duke të se se e nga mështë shafë të të mlajat Po, po, është edhe me shenjë, është e shenjume është e shenjume me shenjë Me shenjë të barë, bëhet, që që tash, që që kjo po, O gjëm, bu, shenjë i shajetin i qindë Leon Luzi, më sejnë, Mirë, do na ishte dashur një fotografi se si mund duket edhe në apis me mikroskop nga profesori, këshu që po ka popat mundësin të ardhmen të na, ose ta të publikoj e të Facebook i vetë, ose... Po, inshallah, inshallah. A... O gjam, e lu zema, apisin e fotografi në atarësën e atar dhjo da bashka për bëhën të dadjo, e aqiklarësën e dhjo e lor dhjo, shenë, e fotografi Ee, i̇nşallah e, Facebook'ta onları yayınlayayım. Arkadaşları oradan veya sizlere atayım oradan arkadaşlara verelim onları. Tamam hocam inşallah. Eğer bu olmadı inşallah. O arada diyor atarak gözetme. Nizat yılın mürt imsi iş mi? Anderi çoğum. Ben değil. Nesmira te fiyalim kakeku Ferdinand'i prepara pasay bayrami. Orada Ferdinand Bemrama Në më më fërdinat, si të shpytja ju i për lisit në doktorit, unë do të pjësja si të disifiktoja kosheret kur kemi rastet në zemave, me qëfar medikamenti. O gjëm, e falem. Në zemë asë të lërë nda, e lën u kovanë në arda nësë shëja şey parës në temizlerës, temizleme shëja nësë lërë, ne hangi e, ilaçla e pëllërë, temizlemesi? De, Dezinfekcionu mu? Aynen. Ee, aslında en güzel dezenfeksiyonu e, yapılabilirse, özellikle petekleri soğuk hava depolarına koyarak e, eksiler, eksilerin altını gösterilirse, Lomas, LOSEMA sporları soğuğa karşı çok fazla dayanıklı değiller. Sıcakta dayanıklılar ama soğuğa karşı çok dayanıklı değiller. Onun için e, özellikle peteklerin dezenfeksiyonu derken bir ilaç kullanmadan bu şekilde temizlik yapabilirler. Tamam kovanlar hocam. Kovanlar nasıl olur? Kovanlar. Kovanları ise normal yani yakarak veya işte ne diyelim çamaşır suyu gibi dezenfektanlarla veya normal basit dezenfektanlarla yıkanabilir yani. İsim istiyor hocam. isim var mı hocam? Şey tam olarak yani şöyle ben Türkiye'deki isimleri vereceğim ama orada aynı isimler olmayabilir yani. Özellikle basit dezenfektan malzemeleri kullanılabilir yani. Tamam. En alet edevat dezenfektanlarını kullanabilirler yani. Mesela bir paket dezenfektan kim vermem çok ona şey olmaz. Eee mesela bir paket dezenfektan si kusherë thot e mënyra të më mirë është flaka ose ose djegë në një formë mënyrë, por mund bëhet edhe me anë anë të dezenfektantëve të ndryshëm që janë çik të fortë, të dezenfektantë. Nërso përse rëve këtë kurnizave, thët, një mënyrë ma e, natural ose ma bio, thët, është më në mundësive futja e kurnizave në temperatura minus, dhe më thënë e për frigorifera, thët, sepse dhe serena është shumë e ndjeshme nga temperatura minus, nuk, nuk mbi e tonë, nërso a temperaturave të ngrohta, sa do ngrota tjetët, ajo për përte shumë e përstashme, nërso a minusit është dhe dhe kërpurë që përte. Në orën, më rritë, falin shumë. A të herën bajam bajam i kërë ku cilë është pytja jote për Ligi Rusin? Më uh, <tër> më përshëndetje për doktorën, përshëndetje për gjithë. Pytja ime është, dhe më në saj për përdërimit acidit sacilik dhe hudrës, a të përdoret vetëm në vjesht të ushimet e lëngë të edhe të ngurta, apo edhe në pranverë? Kur është ma e do mëzdoshme, apo të përdoret edhe në vjesht të në pranverë? O gjëmë, evet. bunë, së rëmësanëve, o kësitë së resilinë, sa dhe gjë, së në bëharë dhe më, jo kësa i bëharë së dëha, shëj, hangi si dëha, më në benim, benim shahsi kanatim, nosema hastalığının en iyi tedavi zamanı sonbahardır. Po të unë të tjetë atë mëndimin të më thëtë që mësë së të dhimeve mija që i si kam bëha, sepse zotëria është i fush specialist dhe njef po të thuj se gjithë zonat e të rëshis, thëtë që mësë aty të mija që i si kam bëha personale, është të vjeshta, të gjejime të personale. Arëgjilar ba... genelikte shu hata i jepë jo. Sonbahara geldi mi balı alıyor. Arıyla işinin bittiğini bahara artık çıkan sahalar bizimdir gözüyle bakıyor. Halbuki sonbaharda arıya ne kadar iyi bakarsa önümüzdeki yaz veya bahar hayvan ona bir o kadar daha iyi hizmet edecektir. Bunun bilinciyle sonbahar bakımını çok çok daha özenli yapılması gerekir bence. thot një prej gabimeve që bojnë përgjithësi thot on flaset edhe për këtu, bletricit thot është se e, bletricit thot e, në kohën e vjeshtës kur marret mjalti në fundit e, janë të ksoj ide tani thot për mua pjesa më e madhe e punës që mboroi dhe këto bletë që kam në kushere, janë përsëri në pranverë por ato thot, thot është gabim më mall sepse thot përsëri përket ardhmës së bletëve puna më e madhe me to dhe më e rëndësishme bëhet në, në vjeshtë Kjo thët është pjesa më rëndësishme për sa i përket ardhmës së bletëve. Gjëja më kryesore për to. Tamam hocam. Ne tamam. Atëherë vazhdojmë na kanë ju, ju ke kaq si të tamam në fjalën e ta pyetni legjërusin për ndonjë pyetje, gjithsesi un do t'i lexoj atë disa që mua më janë të nevojshme. Atëherën të lutem Ilaçi Apinas, të cilët ju e përmendët, propyteris mema ilaçi apinos ciltiu përmendet a është njësoj efektivitet e dyjë Hocam apinos ilacı her iki nozemada etkili mi hocam Kesinlikle her iki nozemada da etkili O diskutim se është në të dyja sot funksional të të dyja sot kolanzoza shumë mira Tamam hocam Yani burada şurupla da verebilirler kekle de verebilirler veya hayvandaki enfeksiyon düzeyi çok yüksekse bir eee fısfıs aracılığıyla da, da verilebilir. Püskürtme yoluyla. Sot dy mënyra që ja thash më sipër, me kështu shrup, çoft me me pjesën e bukës si vetë sipër ose sa po kekut si thëmi ndryshe, thotë në rastet kur kemi thotë simptoma shumë të rënda, mund të përdoret edhe me një me një sprokatje mbi mbi bletët direkt. Tamam hocam. Tamam. Po ne falenderoj atëherën pyetja rrallës vjen nga Elir Badalli ku një pjesë e pyetjes vetë që dhan përgjigje, por gjithsesi pjesën tjetër të lutem, a duhet të trajtohen bletët kundër nozemës në vjesht dhe a bëjnë dëm i laçit që bletët të shëndosh, tek bletët të shëndoshta, sepse dihet se të shëndoshit nuk i nevojitet të Hocam, e son baharda son baharda kullandığımız ilaçlar sağlam olan e, aralar, zarar verir mi? Anlayamadım soruyu tekrar sorar mısın abi? Sonbaharda son şimdi nozemaya karşı ilaçlar kullanıyoruz ya. Evet. Şimdi sağlam olan arılar olabilir mesela nozemaya bulaşmamış hala arılar olabilir. Onlara zarar verir mi ilaçlar diyor. Ee, kullandığınız ilacın miktarına göre değişir. Ee, elbette ki dozunu şeyini e, kaçırdıysak zarar verebilir. Ama şöyle yani bir dipnot bilgi vereyim. hani sağlam arılar dediği için hocamı. Hocam hocam bir sene hocam bir bunu bir şey yapayım edeyim tamam. arkadaşlara. Thot kjo thot varet shumë thot në dozajin, dhe me thonë në dozën që jebet bletëve, ka shumë rëndësi pjesa e dozës, sepse thot po bi dozë edhe bletët e shëndoshat thot, nuk dujë bëjnë njërë, do kjetë dëmtime edhe të këbet e shëndoshat në qofë se ka bi dozim. Po po jep një, një, një nj, nj, informacion për këtë gjo, e vetë şöyle bir dipnot vereyim. Tamam. Biz e, ne zamandı? 2014 yılı olması gerekiyor. Ne bildin 2018? Benim, benim e, diğer firmamla Nosama üzerinde bir üniversite çalışması yapmıştık. Ne bildin? Ne vidin 2018 kena baset bir eee kürkim o senin studim Orada çok enteresan bir bilgiye denk geldik. Aslında biz o güne kadar şunu biliyorduk. Yavru gözünden çıkan her aranın, arının steril olduğunu yani hastalık etkenlerinden uzak olarak doğduğunu düşünüyorduk. Men du mesut der ne vidin dünya bu hat kustu diye mesut üniversite dedi ki üniversite var. Men non ama se jdo bleç del tet erre de mesut jdo zok si del iri. Men non se erşi po infektuar Ama bunun böyle olmadığını gördük. Araştırmayı şu të elde të Bu bilgiye şu şekilde ulaştık. The the United Bombat këtë the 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 ya da OAPİS ya da SEYNES? Onu araştırıyorduk. Araştırırken e, biz kapalı yavru gözlü çıtaları laboratuvara getiriyorduk. Laboratuvarda etüv ortamında o arıların doğmasını sağlıyorduk. Dhe thëtë në morem, thot, thot blet, a, më, dhe më thonë korniza, ku kishim akoma ako ma zdo, aqelur, thëtë, dhe në një ambient laboratorik, thëtë, duonim të banim, thëtë, dalin e tyre, mënyrë që mos më ndiku nga pjesa tjetër e kosherës, në koptimin që i kena të pastrë, sërët sterile këtu, ta më gjë? Doğmasa ne sağlıyorduk ve doğan arılardaki yeni doğmuş arıların bağırsaklarındaki nosema sporu var mı yok mu varsa ne kadar var diye onları bakıyorduk. Ve sot çdo blet e rethot çe thot sot nethet e merrin dhe banim kontrollu në laborator. Bir meyve nga Orada şunu gördük, yeni doğacak olan veya yeni doğmuş arıların 2 milyon, iki buçuk milyon spor, nosema sporuyla doğduklarını gördük. Hangi hocam? Yeni doğmuş olan. Yeni doğmuş olanlarda. Tabii yeni doğmuş olan, yani biz kapalı yavru gözü çıtayı götürdük, etüvde orada doğmasını sağladık arıların arılar doğduk doğarken nosema hastası olarak doğduklarını gördük. Ve sot vumer e sot se e zogu i si dil de sot ishte i smur ne nje ne sasi te per mo sot rreth 2 milion e luzem kishte brenda soi kjo sot na na do me thon na banim me arrit profundim tjetër. E vet hocam. Yani bu da eğer kovanın içerisinde bir nosema hastası arılar varsa veya kovanda Nosema e, mikrobu bulaşmışsa, e, nosema hastası olmayan arı yok demektir. Doğanlar bile nosema hastası doğduğuna göre, e, kovanda başka arıların kesinlikle nosema hastası olduğunun bir ispatıdır bu. është të të ky fakti që nabani me të rëgu që një vend ose një kushere ku ka blet të smura me nozema është të pa mundur me pas të tjera të cilat janë po nozem sepse shpër hapja saj është njërë maramen se të më thonë infektimi bëhet pa për e shtimi i gjith kolonis onë që onë që naim oqama ëzëvik për që ja përim jani er komanda nozema etkeni varsa komandaki bütün arıları hasta kabul etmek lazım. Dhe thot në qovë se kohë të të një koloni, të të bletë të smura më në zemë, të të mënyrë automatikë, të unanime, të të gjithë bletët janë të të infektuar nga në Në një shkolla për një tjetër. Ta më gjë. Ta më. Në Ok, përgjëtja tjetër me <clears throat> nga Sokrat Dafla. Përse bletët në botën përndi i more, si ato e vërpjane, nuk kanë pasuaj nga në zema serana. Kur sekreti ve ata ne Hocam, e, bir arkadaşın sorusu şöyle. E, evet. diyor Amerika'da, Avrupa'da ve Avrupa'da diyor bu nozema sen diyor fazla duyulmuyor diyor. E, bunun nedeni onların tedbirleri mi yoksa nasıl diye düşünüyorsunuz? Cevap. <laughs> e, ben geçen sene bir 5 ay kadar Amerika'da kaldım. Orada ayrı bir işletmemiz var bizim. Vitin e kaluam se unë thotë kam qenë se eh, pesë deri në 6 muaj në Amerikë se ku kem thotë një eh, fabrik tjetër për ilaçe të bletëve në Amerikë. Orda da gördüğüm kadarıyla dosyamadan ciddi manada arıcılar muzdarip. Dhe po set, njëtë në të njëtën shkallë thët dhe në Amerikë thët atje thët ku kam eh, fabriken thët, është e njëta situatë për sërbë këtë lozemë, të eh, bletëricit janë të preku shumë nga lozema. Sepse të vetë sadece buradaki e, en büyük şey şu bilgi eksikliği şu e, biraz önce de söyledim ya biz arıcılar olarak e, varovayı çok iyi tanıyoruz ve varovayı çok iyi tanıdığımız için varovada nasıl mücadele edeceğimizi neler kullanabileceğimizi çok iyi biliyoruz ama bunun karşılığında nosemayı biz arıcılar olarak yeteri kadar tanımıyoruz tanımadığımız için de Birçok hastalıkla karıştırıyoruz bunu. Shkaku kryesor thot, që nuk njeh të shumë mirë se nuk është bëhet e bujshme sikur se varroa, që u thash pak më sipër se njihet nga gjithë thot, dhe, dhe ka marrë se në shkollë gjër nga gjithë fletricit tot njohja edhe i laçeve që kundër saj, e luzem thot, është një smunie e cila thot, akoma thot, nuk është shumë e njohur nga gjithë fletricit në mbar botën ku thotë dhe pjesët e e bomjes publike, domethënë të rezultateve të sojat nuk janë thotë në to, në ato pika, vetë zotëria na tregon më vonë për sa i përket vendit ku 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 punën në Amerikë, domethënë ku ka fabrikën e tij atje, thotë ka një kim dha atje thet shumë të madh por dha atje thet njerëzit ose bletricit e janë edhe akoma thot në më dy që duke buan ngatrimin me shumë e tjera duke mos e njohur mirë çesmundje. Ve bunu e, yani sanki nosema hastalığı çok yokmuş gibi algılanıyor bu çok yanlış bir algı olarak kalıyor arıcılar arasında. Ve sot ne bir met betlice brel, thot, fatkesisht duke mos e njoftë të mirë se si simptoma të duke mos njoft duke mos njoft mirë si smonje thot. akoma, thot dhe në Amerikë, thot ngatrohet me smonje të tjera thot dhe në këtë formë nuk ka marrë atë atë vëmendjen e duhur. Tamam hocam yeterin bu da. Tamam. Ne? Okej, okay, atëherë një pyetje tjetër na vjen nga nga shoku i Kristo, ja? Dojë të dhije diçka rreth api tabletës, të cilën e prodhon e prodhon doktori. Cila është lënda bazë e dhe si funksionon ajo në organizmin e bletës? Dhe më thëmë dhe në përbërë që apinosit, api që shëtë tu. Pra, ja, fjallë për api tabletën. Api tabletë, po, o gjëmë. Për këmë rëvarosë. Varoja ka shë bu e, içindekilerin diyor tabletin içindeki en önemli maddenin hangisi olduğunu söylüyor arkadaş bunu söylemeyebilirsiniz ama siz nasıl dersiniz <laughs> ee, söylemiyoruz ama... kısmen belli şeyler yani e, belli şeyleri kendimizde saklamak istiyoruz doğal olarak ticari bir işletmeyiz anlatayım ee, mı hocam şunu anlatayım. anlatayım mı tamam anlatın pikë sporit për sa i përket përborësit kryesorë ose si përborës, thotë është e, një e fsheh profesional, thotë sepse duke marrë parasysh punën që bëj dhe duke marrë parasysh se jetoj thët, dhe punoj në një vend që ka e treg dhe tregu i kësaj thotë ka kaluar thotë në formën e fitimprurjes duke pasur për qëllim kërësor rritje në formulës dhe mos dala e saj, thët, do jep disa, thët, disa, disa gjoja për cipës, por jo atë kërësorat, thët, sepse e diska cilën të të në mëhet për vete, sepse studimi i ti është fokushu të kjo pjesë, kërësisht. Ta më më Burada, e, hani etken maddeden daha ziyade, tablet formunun varava üzerindeki bu kadar etkili olmasını konuşalım. Sot, e, Për, te, për, buar, për të për borë, thët, po e të regojë, thët, se cila është rësujë, thët, që ka, thët, ka që efikasitet, tabletet të varroa. Bizim tabletimizin e, diğer ilaçlardan en büyük ayırıcı özelliği şu. Dhe thët, nërshimi nga gjithë ilaçet e tjera, i tabletës tonë, thët, është kë. Burada biz tableti kovana verirken e, 25 ila 30 gün boyunca her arija e miktarda miktarde ve dengeli olarak ve bu kadar gün boyunca sürekli ilaçlılığı olmaması çadır eee puna kressore tabletes tonet është kjo më një kohë tri, 20 drej drej thot është shpërndarja gjithë, e të gjithë ilaçit po e themi në të gjitha bletet në formë të rregull do të thon është bëhet një llogëti e tjit që çdo bletë morin thot De de, de ilaç. Rakiplerimize baktığımız zaman ayırıcı özelliğimizin en büyük farkı şu. Rakiplerimizde işte duman olarak verilenler var buharlaşma yoluyla ve bu buharlaşma yoluyla verilen ilaçlar hep birkaç saatlik etkiyle gösterir veya uzun süreli de olsa hiç bizim tabletimizin süresinin uzunluğu kadar etki göstermiyor hiçbirisi. Ndryshimi kryesor thot i tabletit e, që kemi thot neve thot ngrasim me ilaçet e tjera thot është se ilaçet e tjera thot nga që jepen në forma të tjera sikurse është tymi apo në forma të tjera thot e kanë thot efikasitetin e tyre të kufizum në një periudhë kohore të shkurt, disa orëshe. Nëse ai ilaç i vonte të ka si efikasitet në një periudhë kohore nga 20 deri në 30 ditë. Kjo është pika ose ajo efikasiteti i mojë mojë si kena një të cilë po fanë të të proporzën. Një zetë Yine e, başka bir rakibimize baktığımız zaman özellikle şeritler var, kullanılan şeritler. Dhe të ni kohët një disatet të jatët şeritin, şiritat. Bu şeritlerde de e, en büyük sıkıntı şu bizden farklı olarak. E, plastik şeritlerin üzerine etken maddeyi yedirmişler ve arılar sürtünerek şeritin üstüne sürtünerek etken maddeyi derilerine alıyorlar ve derilerinden emilerek kanlarına yani hemolenf sıvılarına geçiyor ve oradan etkisini gösteriyorlar. Nërso për dërimi i shëjta dhe thot ku e se si bleta do të dhe funksionimi i tyre do të thonë është ky bleta duhet shkojë të të fërkohet për shërita, ta marrin molekulën e tyre të ilaçin, ve ngal futet në trupet tek organizm organizmi i İşte buradaki fark esas burada çıkıyor. Yani, yani, şerit, yani şeritlerde ilk gelen arı, ikinci gelen arı ilacın etken maddesini dengeli ve eşit miktarda alıyor. Ancak en son 15. gün, 20. günden sonra o şeritleri laboratuvara alıp baktığınız zaman o şeritlerin üzerinde yeteri kadar arıların alması gereken etken maddenin kalmadığını ve arıların o etken maddeyi alamadığını görüyoruz. Bu da kovandaki varama mücadelesinin etkinliğini zayıflatıyor veya daha etkisiz hale getiriyor. Rosti i shi dhe vetë shikoni për drejtim të xhert, fatkeqësisht të koni problem shumë të madh. Ë duke marrë parasysh se ilaçi është vendosur tek një e lëndë e cila është plastik apo diçka si tipi si tipi drasës sot dhe është i thithur e përthithur nga kjo bletët se duke shkuar bletët e quajmë bletët e para duke shkuar sa të arrin të marrin sasinë e ilaçit e në mënyrë më ma të madhe në krahasim me ato që shkojnë më vonë sidomos sot me kalimin e kohës sidomos pas 15 ditëve thot ilaçi thot në këto e to elemente, si shumë që është pjesë a shriti plastik ose si shriti drasës, në to, nuk arrin me mua rilaqin e duhur për loftimin e varroas në kohë gjatën e sajtë të duhur. Për këtë arsy, bohat të thot, jo thjesht në dalimi, po bohat të të kundët të asaj, bohat se që i këvarroa në të rraste me pas, me hamenësimin e betrit se që kur e luftova, po a ma fat, fatkesisht, ajo të do fardoj për shilu alëzimin e saj. Onë që mbiz hep shunu savunuyoruz. Hangi ilacë kullanırsanız kullanın, ortalama 20 gün veya 15 günün üzerinde kovana etken maddeyi dengeli olarak verebilen bir e, ilacı kullanmaları. Dhe puna je ja, më sot që kam bë, puna ime që kam bë për sa për këtë e, arritjes të për sti ilaçit është kjo. Te shpërndarja e ilaçit në koshere në një kohë relativisht të gjatë, mbi 15, domethënë nga 20 deri në 30 ditë në mënyrë të tillë që ilaçi të shpërndahet në mënyrë efikase. Si ditën e parë dhe të fundit, domethënë bleta si ta si të shihet ditën e parë me të, si të fundit të ketë për që duhet me marrë për rëftimin e varroas në sasi të njëjtë, gjathët që ofarë vetëm pjesa e tabletit, dhe jo pjesa me këto shiritat apo pjesë të tjera, që thava me të mantymit. Mendoj se uh, audienca ka uh, ka ka për, keni përbashkë me na kalu me na tregu lëndën lëndën e sol. Për lëndën bazë. Lënda bazë. Lënda aktive që vret barrova, lënda aktive që vret barrova. Kaç? Djam. Evet hocam. Bunlar diyor eee herkesin diyor o çok da aktif madde istiyorlar diyor. Aktif madde i varrojo dr madde diyor. Aktif madde i stiyorlar. Biz bir bitkisel etken madde kullanıyoruz. Bitkisel etken madde de <laughs> birkaç tane bitkiden kaynaklanıyor. Bunların başında e, horse tail geliyor. Ondan sonra e, cevşi yavşan otu diyorlar ama yavşan otu sizde nedir onu bilmiyorum. Hocam o ben an, okuna... yani Biz 3-5 tane bitkisel ekstraktı aynı anda kullanarak bunu gösteriyor. Hocam hiç o konuya hiç girmeliyim. Bence ben makardaşlar ben, ben, ben atayım. Tamam. Ee, neyim? Ee, Zotria doktori thot, për borësit të kryesorës, sa jo lona thot, jo anë diso bërë a bimurë, të cilët të të unë i kam përzirë nësa si të caktuar, duke bëhë thot të kontrolin ose e, ato përdorimet në bletet, për marit të këto që ka marrit sot si rezultate. Dhe me thonë, për borësit janë disa ekstrakte bimore, të borës zë bashkut, nuk është se ka një, dhe veç Të bëthën, nuk ka në një iloq që ka një emër të caktush, një vet ngana, bedricve, po një që një vetë nga në albetritësve, po është një iloq që është bo nga zotër jaj cili, ju jo a thua që më përpora, duke posë që që në më njoftë personalisht, nga një njohje e bledve në Turqi rreth 80% zonave, ju e dini Turqia është një ndërvend më kryesore që si ka bletën sot dhe mjaltin në botë. Dhe, rritës, rritës, dhe ka shumë zhvillu me këtë pjesën e betërit tritjes, të të prodhimit soi, ka arrit në këtë në këtë përfundim duke bua gjithmonë ato pjesën e e provave të cilat i ka të mbrojtëra dhe të shtetifikuara nga Universiteti i dhe është Turqisë. Okej, okay, uh, me të qenë se bletarët janë e pra e kërkojmë përgjigje në lidhje me këta apo tabletat, pa kena dal për i temës, por si me me qenë se profesori është prodhuesi, këtu ne do të tolerojmë edhe këtë gjë. Atëherë na ka ardhur një pyetje nga Pashon me Misha, a ka të miratuar nga organet miratuese shtetërore i banave në Turqi? Nëse po, është i detyruar të tregoj për bërësit në etiketën e ambalazhit. Për e ka fjalën për cilën i lajë? Ka fjalën për Hocam süper E arkadaşlardan bir tanesi şöyle bir e alternatif soru sormuş e yani bu ineli e soru eğer bu sizin ürettiğiniz ilaçlar diyor e Türkiye'deki kurallara göre ve bütün dünyadaki kurallara göre üretilmişse diyor içindekilerin içindeki malzemelerin e şey e yazılması ve gösterilmesi Lazım. Siz yazdınız mı değil mi o şeyde üstüne? Şöyle Türkiye Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde kanunlarını düzenliyor. Nasıl hocam? Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği uyum yasalarına göre kendi düzenini kuruyor. Türkiye, Brüksel'de C'de Lyon'da mesan, Brüksel'de brenda Burada da. kanun şu. Ve lidi të düşkü. Tarım Bakanlığı bizi çalışır. Yani Tarım Bakanlığı bizi denetler. Ministriya e isi sot na kontrolon ze neve. Burada iki çeşit ruhsat vardır. Birisi Ve... ilaç ruhsatıdır. Birisi de yem katkı premix ruhsatıdır. Dhe kemi edhe dy lloje licencash. Njëri thotë është prodhues ilaçesh, cilat janë ilaçe farmaceutike dhe prodhuesësh e Jo ilaqet mirë filta, por ilaqet që bëjnë pjesë të prodhimet bimore, dhe thonë me bazë bio. Burda, biz de buna gëre, bizim bu api tabletimiz, ilaç ruhsatlı bir ürün değil. Yem katkı premix ruhsatlı bir ürün. Dhe thot e, api tablet nuk është ilaç i marrën thot me e, leje farmaceutike, thonë, ilaç farmaceutik. Bën pjesë tek pjesa e iloqeve që janë bio që prodhohen të, të iloqe bio që janë për e, ushqime e, në funksion të shtimit ose të mirëmbajtjes dhe të parandalimit të këtyre smundjeve të bletës, jo jo për shembull ilaçe që janë farmaceutike si janë antibiotikët. <tum> Eğer biz ilaç ruhsatlı bir ürün olarak yani bir kimyasal kullansaydık ilaç ruhsatı alırdık. İlaç ruhsatı olarak da etken maddeyi kullandığımız etken maddenin kendisini ve miktarını yazmak zorundaydık. Kjo dhe është arsyja thot se ku që nërën dhe më thënë pjesa e të barit një ilaç bimor me një ilaç antibiotik ku ka për barësa e kimikat mrena. Duke mos po asë për barës kimikat është bënë në iloq një gjatë i thët nuk, nuk bënë pjesë të kjo marja e, e licencave për prodhim i laqësh. Pra, që i bje 100% vetëm bimur e dhe shko, s'ka shtesa tjera, po? Kjo okay, pra, kjo është pjesa që ju a thoa është edhe në fedhim. I laqë që prodhohet, po kjo, i laqë, kjo është quhet shtesa ushqimore, po a që ndryshe. Që jepet, më thënë, bledhve, ju anë gjitha që i mërë dhe që prodhohen vetëm nga i bio, të kontroluar nga shtetë, ju anë gjitha këto, dhe të bame në laboratorës të të rrë 100% Dolayısıyla e, biz yem katkı premiks ruhsatlı bir ürünümüz olduğu için bizim orada analitik bileşenler diye bir tablomuz var. O tablonun en alt bölümünde de aromatik bileşikler diye yazar. Kullandığımız aromatik bileşikleri yani kanun böyle buna müsaade ediyor ve biz de aromatik bileşiklerin gramajını tablet başına ne düştüğünü yazıyoruz zaten oraya. Do thot tek për bo arsit e kena shkru, thot ato pjesët e ilo a qeve bimur, thot e kena shkru ar thot të tableta, janë të sëqerur, thot në bitë, për bo arsit janë të shkru më Orada da kullandığımız etken maddeyi mümkün olduğunca kendimizde saklı tutmaya çalışıyoruz. Dhe thët kjo thët arshyja, thët për cilët thët unë ju a thoa është fëdhën që i, e, unë thët bëj maksimumin për mbojtën e fshet kësa e formulet për mësë me ma muar thët e tjertë ose mësë me kopiut tjertë. Ta më më gjëmë. Ta më. Ne? Oke, okay, pyjtja tjetë e vjen nga zëtëri ndrejt shëhi, a ka publikuë ndë një sëdim shkëndësojnë bëj gjetët doktore Gjekundi? Ojëm, e, e, si zinë bu, orashtë të dojnë së E, yazdığınız e, yazılar ya da bilmem bir kitaplar falan var mı sizin? Köşede falan bir yer falan yani, var mı? Yok. Öyle bir e, kitabımız yok. Sadece kendi e, şeyimde, bilgimde bu yaşadığımız son 20 yıldır özellikle ben arıcılıkla uğraşıyorum. Yaşadığım tecrübelerin notlarını alıyor bir kenara yazıyorum. İnşallah bir gün hepsini bir araya getirir yayınlarız. Jashtëndëm është da. Jashtëndëm është da. <laughs> të është 20 vjetë që bëj studime dhe që mërë me blitë në përgjësi për sa për këtë kryesisht smundjeve. Unë të marr të çdo çdo rrugtim, do çdo punë që kam bëti tani thot e bëj me shënime. Por të thotë ka shumë mundësi mi publiku pasi të arrij moshën e pleçëristet sepse jo rëngjosh dy muaj për veten time deri kur kem thot forcë për prodhu. këjtë përëndëroj atëherën nga sentilian hyskoja kena një pytje, disa bletarë kanë fillua shërbetin që herët. Pra, ushqimin e bletën me, me shërbet shësjeri. Andikon kjo përkes të kënozema? Oqam, djo Anut Lukta bja këtash sur ju, biz djo biraz erken, bu se ne shëj, shërbet vërme e basë të dëkë, djo aralara, bu kona da ne djësënë, dëshënësënës, aralara bu nozema, shëjni Artar mı diyor yoksa ne oluyor yani sizce? Yani bu tamamen şeye bağlı. Ee, yani ben buradan ne diyelim oradaki hava sıcaklığına, ortam sıcaklığına bağlı olarak değişir. Eğer tamam. o kadar ciddi sıcaklık varsa verilebilir burada Tamam hocam ben artık... cevabı, cevabı biliyorum hocam ben cevabı biliyorum. Evet. Tamam. Perceze aşkio, duke musiemsat atiyesat bunu Si duke mos ditë të të temperaturët, duke mos ditë për borësit e lakështirës apo tjera që ka nevojët të midik një bitë rritësët, nuk mund të themë të sepse e të në dy vendet në dyshme, ku klimatët mund të në shojnë nga vendin vend, si mas kohës. Kjo të Na të pojnë të shumë të me, me vendin dhe me ato e kusë të klimatë rike si kene të ju atje. Na të regojnë për opcionin A, B, L, C. <laughs> për shforë? Kushtet në zeta, temperatura normale edhe ftoftë. Jo, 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 thot kështu, thot nuk jam se të nxjerrën thot, thotë më vëllon se on thotë përgjigjen e sakt për arsye se nuk e di thot, se si janë kushtet thotë atje thotë nga dita dit në ditë në vazhdimsi. Sepse e kishte fjalën te kjo që për shembun nëse ka përmirsim kohët një ditë po, dy ditë jo thotë on thotë duhet më i pa po, thotë të punë me kanë ndjeni për këto. Këtër? Okay. Bëjgur, atëherën... isha të kontrolu allon pytjet, ka qenë një për salen diko, e kam kujtuat si pytje, por të mandë nuk di ku e kam shkru më në to për i për i të ndjekësë, shkru më për uh, këtë uh, aparat uh, i lachen Amerikanë, po salen në betje, po sa ko lup, ko për në... Me... O gjëmë, Efendim? Bu Amerika da kullanë alanë fumidil var ya hocam? Evet. Diyor şimdi o kullanıldığı zaman e, etkisini ya da şöyle e, aralarda kovanlarda ne kadar etkisini sürdürür yani ne kadar kalır orada. Şöyle saymaz kabu. 2006 yılında bir araştırma vardı. Araştırmaya göre e, hocam. Evet. Humajilin yani o Amerika'daki ve Kanada'daki kullanılan Avrupa'da yasak edilen humidil B'nin evet. e, etkinliği şu. Nosema apis. Şurupla verildiği zaman, Nosoma Apis'e karşı fumacinin şurupla verildiği zaman Nisan-Mayıs aylarında yüzde seksen etkili. Yok, yok yok hocam, ne kadar etkisini yüzde sürd... ee, seksen mi diyorsunuz? Yüzde seksen sekiz etkili. Ee, şurupla, Nisan-Mayıs. Nisan, Ekim, Eylül-Ekim'de verildiği zaman yüzde doksan beş etkili. Ee, naim? Ne? Şurupla, nisan është në lupër dërë imi soj. 2006 yılında yapılan ja bir araştırmaya göre bunu söylüyoruz. E dyta, kjo të të shte nga një studim që është bomë në vitin 2006. Në shqiptarë të përdorim, thuj. Po, i thosh, i thosh, i thosh i dinat shkjo, e dinat pjesë. Dhe tjetëra është kjo, kur përdorët, të të mon të shrupit të të ko efikasitetin 85%. Po, gjëm, dhe përdohet thet, në muaj, në muaj në pril dhe në muaj në muaj, Kur përdohet në muaj, e ko 85%. Hocam nisan mayıs yüzde seksen beş. Yüzde seksen sekiz nisan mayıs eylül ekim yüzde doksan beş. Eylül? Eylül ekim. Eylül ekim. Neresi olan çoğu sefer doğu ne muayet ştator e, ve detor eko 90% ete efikasitedir. Ama aralık ve şubat aylarında kekle verildiği zaman yine yüzde doksan beş etkili. Nërqo në qo se përdojë muajt të muaj dhe torë dhe shkurt me anë të kekut e ka efikas 95%. Në Serenada, a serena da, se, Nisan-Mais aylarında şurupla verilirse Nisan-Mais aylarında Nosoma Serena'ya da %92 etkili. Nërso kënër lëzima Serena, s'ka ishte për lëzina Apis. Për lëzina Serena është 92% në muajnë pril-moj, Ürepet meşruk %92% Tamam hocam. Bu kadar etkisi. Ama yasak, ama yasak olan şeyler. var. Ama olarak. antibiyotik kökenli olduğu için Avrupa Birliği'nde tamamen yasak. Amerika'da ve Kanada'da serbest. Yalnız devlet diyor ki ben analizlerimde kullanan arıcılarda antibiyotik görürsem cezai müeydesi vardır diyor. Serbest. ama bana diyor o balı vermeyeceksin. Benim vatandaşıma o balı yedirmeyeceksin diyor. Hmm, tamam. Thot e, përgjigjja na im tjetër fije mua çort kështu. Në Europë thet është na lumë për dërimin e saj. Në Kanada dhe në Amerikë shteti nuk e ka ndaluar për dërimin e saj, por shteti ka ndaluar për dërimin e mjaltit, i cili i merret në laborator dhe del me mbetjet e saj. Si Sa? do të thotë? që do të thotë normalisht lën mbetje edhe tek mjalti dhe problemi kryesor është ky. ë ka një ashtu një dënim thet shumë më thet nëse gjendet në, në mjal mbetet e saj. Okej. Okay. Tamë. Tamë jam. Tamë. Atëherën ë Mariglen Ristani na vjen një pyetje për ti, të përshëndetje, un kam vendosur api tablet në dy kushëret e mia në muajin nëntor. Në dhe ka hedhur 10 varroa në muajin dhjetor i trajtova me acid dhe kishin hedhur varroa rreth 300. Mund ta di arsyen pse api tableta nuk dha efekt. Dhe sot që po flasim api tableta është në kushere që nga nëndori. A ta lezaj pjesë ka një pjesë, boja ti bajra ma po a këtë I mu shkohen si për e thëmë tonë, o gjëmë. Po, kërë në shënë, a shëj, a rëllardar bita në sinë i shëjatë mësh, tabletë kojë mësh, a Tamam. Diyor, e, aralık ayında koyduğum tablet diyor hala duruyor. Aralık tablet şey tableti koyduğum zaman diyor sadece 10 tane var o buldum diyor. Ama e, o o 90'lı kullandığım zaman diyor 300 tane buldum yerde. Tamam. Diyor nasıl bir şey olabilir diyor bu? Ee, arılar bazı durumlarda yani tabletin etkisini gösterebilmesi için arıların tableti yemesi gerekiyor bir şekilde. Problemi shky, stot, e, problemi kërësor është kë, përdrejmi të bletës të është efikas në momentin kur bletët të të dhe të dhe e hajnë atë. Dhe në gjene për me, për me, për me, për me konsumua atë. E bëtë o gjë? Dolayısıyla eğer arılar tableti yemezse kesinlikle e, etki görmeyecektir ortaya. Dhe në qoftë të se bletet nuk e konsumua, nuk ka në poset asë një dojë efekasitetit mito. Arılar tableti niye yemez? Onu Sen konuşalım. Se nuk, sen nukla hoyen të bletë tabletin të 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 fluasin asire, të fluasin të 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 ne? Eğer arılar salkıma geçti, kış moduna girdilerse, arılar e, zaten uyuşmuşlardır ve tableti yemeyeceklerdir. Në qoftë të se bletët, kalohen të në formën e në në, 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 modelin e gjumit dimrorëtët, nuk të të janë të ushqyesh, nuk ushqen të dhe nuk kanë për të ushqyer tablet, nuk nuk për të për ta marr tablet. Nuk ushqen me të. Yani arıların kış döneminde tableti yemedikleri için hocam oradaki etkiyi görmemiştir. Dhe për këtë arsye thotë, nga nuk kanë të oreks ushimor në kohën dimrore thotë, ndodhet kjo, nuk ka tregu efikasitet. Biz tableti arıların en hareketli olduğu dönem ilkbaharda kullanmalarını tavsiye ederiz. Kjo është arsye që ne thet e sugjerojnë për drejimin e saj tabletës në kohën kur bletët kjo janë të shumë aktive në kohën e pranverës. Ve son baharda artık bal sağımından hemen sonraki dönemde kullanmalarını tavsiye ederim. Ve ne kohen e vjeshtes sapo mirret mjalt i thot kohen e fundit sapo mirret mjalt i thot dhe në këtë kohë marr vendosë domethënë në pranverë dhe në fund vjeshtës, vjeshtes. Kohen kur fillon para fillimit Ama tabii ki ara dönemlerde özellikle bal sağımından önce bal esnasında varovaya kaptırmışlarsa arıyı o dönemde de kullanabilirler. Bu arada mund përdohet edhe në kohë të tjera, kur bletët janë çof duke marrë thot duke mbledh duke sjellë ushim thot pa problem. Po jo në kohën e dimrit kur bletët janë thot në në modelin e në modelin e dimrimit si ariu si flen xhum në atë formë, si bletët nuk janë shumë aktive, Dolayısıyla e, tabletin yenmesi gerekiyor ki Varova'ya etkisi ortaya çıksın. Nasıl hocam? En son? Tabletin yenmesi gerekiyor ki tamam. yenilmeli ki Varova'ya karşı etkisi ortaya çıksın. Për këtë arsye duhet të dihet thotë se si efekt kryesor <laughs> ose si shtyllë kryesore për efikasitetin e tabletit është të ushqyet të bletshme të, domethënë duhet të hajnë, më domos. Evet. Hocam Şimdi bu yardımcı olabildim mi? Hocam tamam Bence ama bu sizin ürettiğiniz o şey vardı ya. Ne? O diğer tablet bu şey araları şey yapmak için, hareket hareketlendirmek ha, için. Ha, bağışıklık sistemini. Bunu konuşalım biraz. Kısaca bundan bahsedebiliriz isterseniz. Tamam siz bilirsiniz. Şimdi ee, bizim, benim şahsi olarak bugüne kadar e, arıcılıktan edindiğim tecrübede arıcıların e, bana göre en büyük eksiklikleri veya bilmedikleri konu şu. <laughs> arının bağışıklık sistemiyle ilgili çok fazla bir işlem yapılmıyor. Burada arının immun sisteminin kesinlikle sürekli güçlü ve iyi tutulması lazım. Bir... <laughs> Një nërë ato nevojët do mos do është me që ka... <të> Sem qëvir dalë, ben bi su i qim qi gëllim. Ta mo, në sekundë jo. Gëllim. Sot pi të të një fje uj. Zotëria thot përsoj për këtë një pikave që janë të shumë themelore për një bletë rritë, që është njohja e bletë dhe që a i rritë, do mos të sistemit të tyre o shimor dhe o shemi të jashitjes. Thot një nërë ato që ka të bleta ës e çdo blet rrici me bletën që ai ka, do të thonë bletën që rrit, do të thonë njohja e bletës dhe e vendit ku ju thotë ju jo atë jetë vetë rrini apo jetori se se përmend shumë shpesh fjalën se si ne nuk e dia një jetë të kjo pjesa e lagështirës, pjesa e pjesa e temperaturave që ka pjesa kushirës, së bletës më nasoj apo dhe gjelëria që ka bleta përmend shumë shpesh fjalën gjelëri që ka vetë bletën kushërisë gjelërimi i i kushërisë e vetë gjë Burada e, bizim yeni çıkartacağımız ürün tamamen bu immun sistemiyle alakalı bir tablet olacak. Sot on sot kam zer ni ni tablet orta çikot boyn lidhje me immunitetin e ushires e bletës, e kusheres në Evet hocam. Ve yoğun bir tablet olacak bu. Arılarda çünkü immun sistemi sürekli Hani bir kere desteklersiniz immün sistemini sürekli yüksek seyretmez. İnişli çıkışlıdır. Onun için aralardaki immün sistemini yıl içerisinde sürekli desteklemek gerekir. Është të vurethët nga studimet që kanë bënë tek pjesa e sistemit imunitor që ka bleta nuk është e nevojshme ushqimi i saj vetëm një periudhë, duhet të marrë gjithë kohës sistemi imunitar i blet duhet të marrë gjithë kohës aktiv. Për këtë arsye thotë në bazë të punës që kanë bërë tash 20 vjet kanë arritur me bëhet një tablet e, imun ushqyes për sistemin imunitar të bletës, i cili në thelbi si vjet do hahet në treg. Që është 100% edhe kjo i bën nga ekstrakti bimore. Tamë jo? Tamë. Onun için e, yeni çıkartacağımız ürün bu e, immün sistemi olacak ve arılar yedikleri zaman e, bu tableti hızlı yiyecekler hızlı yiyip arılardaki e, vücut yapısı ve fonksiyonları daha hızlanacaktır. Ve ortalıktaki da. temizlik içgüdüsü artacaktır hayvanların. Dhe thot kë in kë në materiali i rithë që kena xhertë në çakojm të betë që kena xhertë do të dojet të tek ju është një tablet i cili ka për të vuhet në çakojm të gjithë kosherën dhe ka për të vuhur një rigjenerim shumë i madh i bletëve që në kohën e punës, të, të pastrimit që kanë bën detet në kushërë, do vetë ato një ndryshim shumë i madh tek pjesa e punës që bëjnë nëna kushërës. Dhe që do jetë i mëto nën kontroll gjatë gjithë kohës, jo në një kohë të caktuar, do të jetë nën gjatë gjithë kohës. Evo do të jam. Dolayısıyla bizim buradaki en büyük hedefimiz arının immun sistemini güçlü tutmak, kovan içerisindeki hem yavru düzeni hem arı sütünün üretiminin kalitesi hem dhe temizlik içgüdüsünün artılması ve buna bağlı olarak da hastalıklardan daha dirençli dayanıklı hale gelmesini isteyeceğiz. Bir sene de çedi mikrosor thot e i mi dhe i bletrica thot është ky, mbojtja në formë sa më të mirë i zgjohet qoftë me lindjet e reja që i bëhen qoftë me mbojtjen sa më bëtjen, në formë të pjesës së ushtrisë së bledhve dhe me mbojtjen e pastrimit ose me pasen e bletëve punëtorëve të të soma në formë për me pasoma soma, soma në e, gëdishmëri e, pjesën e ushtris të bletëve të të një gjohë ati dhe të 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 shumë të, të gjotë pëdërimit të kësoj e, e, tabletet të rejë që është në që i kam atë gjatë në që këllim sepse ka provu thë, në po atë iso vitë të që i bëjë provat me të për më të kjo pika që i kam moshtë për me atë gjatë në tregë. Eva të gjem? Yani buradaki en büyük e, hedefimiz bu olacak işte. Dhe thot që dhimi kërësorë të dhimi dhe të ishte është dhe ko me kënë gjithë mundhet kjo. Mundhet nuk përnetet për në në gjohë që me më një gjukush emnin asë me shkru të gjohë, për thjeshtë të kam dëshirë që përveç punë që bëj e, si një bletëritës apo si një bletarë, kam të dhe një cilëm gjithë temë në kërësorët që ishte me një mundhet të njëtit, përveç onës temë që këtë nga, nga në atraktisë ekonomike, kam të cilëm temë të përësorët që një, Njëri që ka të qëdhimi që është Jo thjesht me fitu, po edhe me ndihmu njerëzit. Me shëru, të më thënë, jo me pas mishtëri thjesht. Me më gjithë shërim, zidhje. Ta më gjëmë? Ta më gjëmë? Ok, atëherën, ju në vjen një pytje tjetër, nga Luan Betyqi, sa i përket preparatit kundër në zemës, a është, a është në trek si preparat mjekues, apo preparat shtesë u shimore, si kurse api tableti? Për në zemën? Oh. Hocam bu nozema ilacı diyor e, antibiyotik olarak mı verilecek? ilaç olarak mı yoksa bir şey hocam bir e, yeme olarak mı nasıl şey diyor yani? Yok ilaç ruhsatlı. Bizim hiçbir ürünümüz ilaç ruhsatlı olarak çıkmayacak. Yani kimyasal kullanmayacağız. Hep bitkisel ekstrak kullanacağız. Kullanıyoruz. Onun için de hep e, premix veya yem katkı maddesi olarak kullanacağız. Asni <laughs> pre ne? ka për kimike më rëndë, dhe për këtë arsye thot nuk kam thot unë thot as drejt as nuk mundem edhe me është me marr thot një lehe për më mëngjar iloç. Është një gjë që sigurisht ndodh në gjithë botën, që do të thotë përdorimi i iloçeve e bio. Qëllimi i punës tëme thot ka qenë dhe ky do të jetë deri në fund punës tëme që të bëj. Do të Bë thon përdorimi i iloçeve bio. Jo antibiotikë. Do të thon ta shmangim duhet të shmangim përdorimin e tërëve të papërshtatshëm, sidomos fjala bio këtu sepse kemi shumë z që të mos i kalojmë termat referuese. Nuk ka bio. Përderisa nuk jep asnjë lloj referencë ta asnjë lloj produkti, nuk ka bio. Edhe nuk ka asnjë lloj certifikate. Ajo është pjesa, ajo është pjesa që i mund të shehoni më rrap pastaj me të un atë që më ka thënë Zotria për kthej. Po nëim? Po, oh, atëherën Eh, në smiri, u uh, ka u lojnë, ok? Po? Pa? Uh, pasi që ne jemi bletar që bletnojmë në mënyrë organike dhe në gjdo fund sezone bëjmë analizat të mjaltit, nga këpërdorimi i këtyre preparateve, si për nozemë dhe si për apitavletën. Alon mbetje të ndonjëlloj arome ose diçka të palejuar në qofë se do i përdorim? Hocam e, soru şöyle diyor bizim e, aracılıkla uğraştığımız diyor sadece her şey doğal olarak kullanıyoruz. E, diyor şimdi eğer biz bu ilaçları kullanıyoruz kullanırsak diyor. Diyor her zaman diyor, bizim ballarımızın analizlerini yapıyoruz. Bu analizlerde diyor e, bir şeyin çıkma ihtimali var mı? kalıntıların ihtimali olabilir mi diyor? <laughs> kullandıkları etken maddeyle alakalı. Aynen. Bir koku falan bir şey bırakırlar mı diyor? Balda. Ee, şöyle <laughs> bal ve bal mumu biliyorsunuz absorbandır. Yani e, içine aldığı herhangi bir kokuyu bırakmaz. Örneğin siz e, bal akımı döneminde kekik kullanmış olsanız kekiğin kokusu o bala geçecektir mutlaka. Veya e, şöyle bal ve evet. bal mumu absorbandır. Yani Tabii. Tabii. ortamdaki yapıyı, kokuyu neyse alır içine hapseder. Aynen. Tamam. Dolayısıyla siz bal akım döneminde kokulu bir ürün kullandıysanız o mutlaka bala geçecektir ve o analizlerde de ortaya çıkacaktır mutlaka. Yani çıkar diyorsunuz. Yani eğer bu buna kullanıyorsa eee mjaltit dhe në çdo lloj dyllit, duke i njoftë se gjithë ju të cëjantet e thithsa ose për thithsa të çdo lloj ere apo ilaçit që mund të ekzistojnë, çdo lloj preparati, qoftë dhe nëse është vetë thjesht një hudër apo një thithër apo diçka e në mënyrë automatike do e absorboj dhe do e mbaj. Se sa është sasia e sajthet, ato dhe të nuk dihet sepse vua ato si mas rastit dhe momentet se kur përdojët i loq, dhe më thënë, koa lidhe shumë me kohën kur bletet bin, dhe më thënë, si edhe në mjati në, në, në kushere. Që do të thotë, në qofë se thotë dikushtët se nuk do përfshihet të këpjesa e mjaltit, shka dhe shka ati dhe koa gabim, që do të thotë, gjdo gjë që futet në koshere në një mënyrë apo një tjetër të dalën të këmjalti. Sa si ja pas e caktuar si asaj kohës që përdojët kisha fjalën se nëse del hu e kemi të qartë, do të thonë që do përfshihet gjithçka që ka futim ne do të shfaqet në mjal. Oh. Po, a, a do jetë diçka e pa lejuar që ne të na heqin licencën e organikës pastaj? Në nëse del hudra, okay, nëse del uh, timusi, uh, timolli, okay, po te preparat. Ja sak bi şey çıkmaz mı diyor? Yani bizim e, şeyi şey yapmasınlar, yasaklanırsınlar diyor. Bizim abbal üretimimizi yasak getirecek bir şey çıkmaz değil mi orada diyor. Soru yani arkadaş. Yani kullandığı maddeye göre değişir. Yani bana yok, sizin, sizin... kullanıyorum çıkar mı? Benden çıkar çıkmazı söyleyebilirim. Hocam sizin kullandığınız şeyde diyor yani. Sizin kullandığınız ilaçlarda diyor. Ha, yok yok çıkmaz. Çıkmaz. Bu Yok değil mi hocam? Yok. Kimyasal bir şey yok. Bu yarın falcı pındırıyor. Bayram. Dut da böt për bletari organike. Dut Bletari organike. Po po, zotëria thot kështu, tek kë çdo gjatë që un prolloj jam të përdorur me në iloq, quat, bimur, të në fjalën ilaç sepse kështu pak a shumë quhet, nuk është ilaç farmaceutik ky, është ilaç bimor, kështu quhet tamam faktik ilaç bimor, nuk ka thet asnjë përbërës kimik me natyrën dhe nuk rrezikon thet në mënyrë absolute asnjë lloj gjaje. Do të thonë mund të bëhet analizat pa po asnjë lloj problemi. panderi, të shirë në hajëm. Tam, um, Për të falenderoj, atëherën e pytet në në zoom nuk kena, do të kalohem të no, Facebook. Me muar për asyrë se atje është ura 12.10, të këtë në Atëherën, e kena një pytin nga tati ka plani, kemi mësuar se timoli është pjesë e i të cilët bëjmë shërimi e në zemës. Të lutëm disa informacione nëse keni diçkan lidhje me këtë. Asigur folmen de ce care pentru APO. Peki hocam, Timol üzerine konuştuk mu biraz? Çok konuşmadık ama konuşabiliriz. Tamam hocam, ne bu Timol üzerine diyor, ne diyebilirsiniz? Şey ilaç olarak çünkü bunu kullanıyoruz diyor, şeyde burada. Timol e, evet Varova'da kullanılan bir ürün ve çok yaygın olarak kullanılıyor. İşte işte bir ilaçtır doğa çok tek Varroa'yı türlü türlü ama antibiyotik etkisi gösteren bir ürün ve güçlü bir antibiyotik etkisi gösterir. antibiyotik ifort. Benim burada en büyük eee en büyük handikabı bana göre şu. doz meselesi. Yani en büyük aksiliği değil mi hocam? Aksiliği veya zorluğu, kullanımdaki zorluğu, yanlışlığı doz. Problemi problemi moi set per motet est est doza dozimi dozimi doza özellikle <laughs> arıcılarımız Türkiye'de de çok fazla kullanıyorlar. Timol bilmiyorum Arnavutluk'ta nasıl ama timol diye kekik suyu veya kekik yağını kullanıyorlar. Sizde de öyle mi bilmiyorum. <laughs> İncfora formateste tekniği de perduete de mater form vajore. Dolayısıyla burada arıcıların e, yani bize göre tabii ki e, şunu iyi ayırt etmek lazım. Hani biraz önce bahsettik ya e, iki tane ruhsat var. Birisi ilaç ruhsatı, birisi yem katkı premix ruhsatı. Evet. Siz yem katkısı da yapsanız, premiks de yapsanız kesinlikle burada kullandığınız etken maddelerin dozu ve kullanim şekilleri çok önemli. Eğer siz bu kurallara uymazsanız iyi olan bir şey bitkisel de olsa karşınıza kötü olarak çıkabilir. Jo samta jo samta da një gjë që është shumë rëndësishme ti e shihull thët nga eksperjenca jam thët çka mësu. Sigurishtë sigurishtë ilaçe të çon antibiotik sigurishtë thotë çon thët ilaçe bimore thotë 100% pikat kryesore ose atë diferencimin kryesor të këtë të tek dozimi. Sepse ato koha se jo vetëm antibiotikët që janë të dëmshëm për bletët, por edhe ilaçet bimorese të quhë se dozimi të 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 bëhat i tyre bëhet i pa rregull, edhe ai thetë ka dëmtim ose jep rezultate dëmshme tek bletët. Kjo është pika më e rëndësishme. Dolayısıyla si no. ja, burada örnek bir örnekle açıklayalım bu konuyu. Diyelim ki një shamotë të mirë fillë, Türkiye'de özellikle kekik suyu veya kekik yağını eee bir nosama ilacıymış gibi kullanan çok insan var. Tot në Turqi fatkesisht duke qenë thët një treg shumë i madh ose një një vend e përgatitur shumë mali, thët, e madhe, thët në Turqi thët ndodhen jashtëzakonisht shumë shpesh përdorime të ilaçeve thët të ndryshme, të cilat bëhen në mënyra jo të rregullta, si forma, për shemë, thot, e lëngu të rigonit. Dhe shiten, thot, ose përdoren, thot, nga njerëzit që ka në dëshirë me kalu në formën e trektis, thot, përdoren, thot, në forma jo të regullta, dhe një formë njërët e, ka të shkurt, kështë përdërim. Nga pjesë, të... e vëtë gjënë? Po të ki, e më bëjë kësë këtë shumë, shimë di, ti olarak kullandınız. Antibiyotik etkisi var. Evet nosama sporlarını öldürür. Bu da doğru. Ama hayvanın bağırsağında sindirimi gerçekleşen bir takım iyi huylu da bakteriler var. Siz burada dozu vereceğiniz miktarı düzgünce ayarlamazsanız bu sefer nosama sporlarını öldürürken aynı zamanda arının bağırsağındaki sindirimi gerçekleştiren iyi bakterileri de zarar vermiş olursunuz. Shemulli konkret është një tjetër thot në qoftë se thot tek për përdorimin e ilaçeve bimore për lozemën thot në qoftë se thot nuk bëhet në mënyrë të rregullt dhe të drejtë pjesa e dozimit të lëndëve për borazëve bimor thot në mënyrë të rregullt duke luftuar të lozemën thot në qoftë se nuk është dozimi i rregullt i ilaçeve për borse ilaçeve bimor për borse do bani thot e dëmtimin e diçka e tjetër të pjesa e brëndsh e bledës. Që do të thotë? Do bani thotë një efekt ansor i cili mund edhe se të jetë edhe më i dëmshëm se sa i luftimi të smundjes në zemër. Por këtë arsye thotë dozimi thotë gjatë kohës si kam punuar dhe punoj thotë është pika kyçe tek përdorimi i e, ilaçeve të bledës, si atyre kimike, si atyre bimore. Tamë jam fazda uzat me abilisë instancën, desë që Jo. Esi... Të şey bu. Dolayısıyla illaki bitkisel olması i, i olacak anlamına gelmez. Sepse sot bunu görmeleri gerek. Sepse sot on ta diyor sam ta se jam tek pjesa on ta pjesa ilaçeve bimore. Ka thought, edhe ilaçe bimore që nëse përdoret kes dozimi i tyre Se si ato të të konsiderueshme allahi tek detet. Dhe çdo gjë që bëhet me anë të provave që duhen bëhet në mënyrë direkte, dhe në mënyrë të kontrolat që si bëhat të të mëjtë laboratorit. Në besoj se e është se... qartë. Po. Në dhe e gëndë e më se... Në e më qartë. Atëherën, pyjtjet e Facebook-un nuk, nuk shatë diçka. Ju mundën edhe me vazhduhe, sh... po të shë... Po, Bajëm shpesaj se nuk je lovë, farë. Jo, unë nuk jam lovë, puna se të shetë këzët njëja, të shi në kena mundësi nështë të dhe me eftu, ju të më të më të tjera, pu... Këtë zëtë në Ma... zëtë të alë shumë letë në sonë, të? Më të alë lovë <laughs> e më dhe fatë shumë, se dhe kuha të më të nështë positurush me rrëtë dyurët sotë. Këtë, atëherën, morë me disa informacion në rrëth api tabletëve. Këtë Bo. teknikë të të janë Dhe janë të knasër, po disa endes janë të të binder për përdërimin e ti. Nëse me ndonë se është me rëndësi të aja përshë alë disa informacione që me ndonë se së apo një përmbledhe të shkurëtër në përgjësin që ose ko... Në lidhje me tabletën? A për tabletën, pa. Po gjëmë? E shpër Jo ki, a për jo, dio që kula në lidhjo shuan në dëbalë kënë lërgë në linde, ama bazë shëj, bazë që arka dërstar të bazë që vlerë dhe lidhjo hala shëj, të dirginlik var, jani var, Ya bunu online üzerinde ya da e, onlar için ne söylemek istersin diyor genel olarak. Alım tabletin diyor genellikle bir bir şey istini yapalım yani bir sizin mesela ben anlatayım arkadaşlar biraz orada araştırma alacağız falan. Yani e, akıllarındaki soru neyse sorabilirler. Abi tabletin hocam o yüzden... genellikle şey faydalarını biraz de, tekrarlayalım isterseniz onlar istiyorlar. Okay. Şimdi tablet e, bize göre kullanımı en kolay, araya vermek istediğimiz etken maddeyi en kolay ve en uzun süreli verebilme şeklimiz. E, për dërimi tabletës, ko diso anë pozitive, thët një në ato është pjesa e, pora, më rëndësishmja është për i api tabletës si edhe një konsum e të barabart nga gjithë pjestarët ose nga të gjitha bletet në kushire dhe vën bën të mundshme mundësin, e bën e bën të mundshme e arritjen nga çdo blet e ilaçit gjithmonë bëhet fjalë ilaç bimor sepse kështu është në gjuhën shqipe këtë lën ilaçit bimor nga të gjitha bletet në sasinë e caktuar të marrjes së ilaçit shërues. Çdo të thotë Si ditën e parë ajo bletë që han ditën e parë apin, tabletin, edhe jo që ka më hangër të funit, ka me marë tjetën sasi, që të thot, sasia e ilaci që që nënë, të apit tableta është një lojë, dita e parë me ditën të funit. Kjo është shumë anësish më thot të këpjesa e bletëve. E vëtë o që? Ve tablet sistemik etkili, yani hayvanın önce yemesi, hem ola etken maddenin geçmesi ve varavanın onu ıstırmasıyla ölümüne sebep oluyor sepse thot është një ilaç i cili thot është zgjidhja e smunjes së varrosës në këtë rast sepse duke me marrë të mund të ushqimit bën se të eliminimin e varrosës e smunjes do të thonë ve bunu 25-30 gün boyunca dengeli olarak ve sürekli yapmasıdır. Buradaki Edhe këtë gjatët arin me bo për një periul 20-25 dhe në 30 ditore të kushirja në njërë të regullët arıcılıktaki en güzel tarafı da burada e, bitkisel olması ve balda hiç kalıntı bırakmamasıdır. Dhe thët, e njënë ato gjëmat më të nësismet është përborja asoj bimore dhe moslanja e asë një përborësit në, më nuk, nuk gjendet asë përbors në mjallë. Tuk e bimore, thët, këto thët asimiluar nga vetë trupi blitzë. Yani şeyi bu bana göre e, tablette konuşulabilecek en büyük şey bu. Ve normal işte dersler piyasa iletişim için kolay tek pudrimi sohbet edip sebze koyup pudrim ve no işte tablette sebze de bedritsin. Tamam hocam bence bu akşam şey yapabiliriz yani sizin vaktinizden aldığımızda. <laughs> Hiç önemli <laughs> değil. Sizin gibi dostlarla konuşmak, tanışmak bana büyük bir zevk verdi. Yo, estağfurullah, değil mi hocam? Ja. Yeah. Po më besoj se është e mjaftueshme edhe për so për fillim kjo. Oke, okay, un ne me gjithë bletarëve të pranishëm si në Zoom si është në Facebook. E falenderoj shumë doktorin i cili na dha disa informacione shumë të rëndësishme sonte. Edhe kush shpresoj se do ta keni edhe gjatë takimeve tjera në në emisionet tona në Zoom. Gjë më sizi të shikoj dhe ju vaktin e të na dëmë të shikojmë kusura bak me e dalë inshallah. Edhe alo Yine, çok yine memnun de, oldum. Yine de görüşmek çok, üzere inşallah diyor. Çok memnun oldum, çok zevk aldım gerçekten. Yani şu Herkes hocam, herkes hocam yazıyor teşekkür ediyor herkes kadınlar için inşallah. Görüyorum, görüyorum ben de. Onun için yes. inşallah bir gün bu toplantımızı. ister Türkiye'de ister Arnavutluk'ta yüz yüze yaparız. Hı. Hmm. Tot e për të tonë pjesë që tot ishte kënesi shumë e që morra pjesë të një zotë dhe për fjalë që thashtë të të jam shumë i knasën, shpresojtë të që në është të dukështë të qenë të, të të ditë të të takimi jo në të të këshu një në detë për drejtë, që ofë Shqipëri o po në, shala, në Beram, të rëqitë të ku tjetë ma mundë shme i zotë tjilë. Në ndërë se dhe të realizohë me emin zotit. Në Në rregull, Allah e shpëlbeftë ju inshallah. Përndej shumë atëherën i ftej bletar të pjesën tjetër në diskutimin tonë të lirë që e kena. Pra, natën e mirë dhe falendej shumë Bajram, edhe doktor. Natën e mirë, gjithë mirë, inshallah që lëshim mirë. Natën e mirë. Falendej, natën. Natën e mirë inshallah, natën e mirë.